Mirëmbrëma, të përshëndetje ndëruar të rishikues, ju përshëndesim drejt për drejt këtu nga emisioni Studio Hapur në televizionin Preshevë. Sonte do të flasim për qeverisjen lokale, por dhe për koalicionin Preshevë mes Partisë për Veprim Demokratik dhe Alternativës për Ndryshim. Të ftuar në studio kam kryetarin e PVD-s Riza Alimi, mirëmbrëma, mirëserdhët, dhe kryetarin e Alternativës dhe njërit kryetarin e Komunës Shqipëri Marifi, mirëmbrëma, mirëserdhët. Ndëruar të rishikuar, sonte do të flasim për planifikimin e buxhetit, do të flasim për qeverisjen lokale, por do të flasim për relacionet mes dy subjekteve politike, se sa është stabil koalicioni qeverisës në Preshev. Dalimi, fillimisht, doja ta nisja që nga nënshkrimi i marveshës e koalicionit mes Alternativës për Ndryshim, si erdhi deri te ky koalicion? Po, kështu, mendoj se koalicioni në fjalë ishte krejtësisht i natyrshëm, pasoj i rezultateve që u arritën në zgjedhjet e fundit. Këtë rast, dy partit gjatë fushatës kanë sulmu shumë ashpërt partit që kanë u heqë këto dhe 12 pushtetin lokal në Preshev. Kanë pasë shumë argumente të i marë për asysh degradimin total të kësaj komune në atë periudhë mjaftë gjatë, dhe në kuadrët një trekanqë që doli nga zgjedhjet këtyre partive PDSH apo në PVD, ishte krejtësisht i natyrshëm që prej asaj teorike që kanë mund qenë dy, faktisht tri variantët, edhe kjo që u kriju ishte vetëm natyrshme. Çfarë do kombinimi tjetër do të ishte në kundërshtim theksum me fushatën që u zhvillu para zgjedhjeve, por edhe e them do të ishte total i panatyrshëm, edhe pa perspektivë për qytetarët e kësaj komune. Ka pas tendencë për biseduar me subjekte tjera? Jo, faktisht, sa i përket PVD-s, nuk ka pas asnjë takim para praksin në të zgjedhjet që e mëllë 2008, ju mbo biseda të shumëta, me gjitha partnerët. Edhe e fundit atëherë doli ajo që u bo koalicioni 2008 i mes dy partive më të mëllë. A para prakisht, ka ati 2 muaj, u shudzu total atëherë koha ligjore për të diskutu me gjithë partnerët, dhe në fund doli ajo atëherë që e dim koalicioni i dy partive më të mëllë. A kësaj rave nuk ka pas as të planifikume në kuadrët kryesisë PVD-s të ketë biseda me PDSH. Në unë takimin që e kumë pas në një nivel mjaftë lartë, me një ndërmjetësim të personaliteteve të politikës shqiptare shumë të lartë, në ofertën që është paraqit nga kryetari PDSH-s, haptas ja kumë dhonë përgjigjen, se nuk do të ishte pare normale oferta që PVD ta ketë kryetarin, kur i ka mas të në zgjedhë dhe vetë këshiltar, PDSH i ka 14. Kjo njerës do të ishte normale që na ta këshim kryetarin. E dyta, mas asaj që ka ndonë në prillin e 2009-ës, kur na këshim një këshiltar ma tepër, edhe u pasë pat stabilitet se, më rastin e parë që e pat mundësin PDSH e prishë atë koalicion, atëre do të ishte konë shumë shkort pamëse, kur farë strategjie do të ishkonë, që për hirë tasaj se na ipët kryetari, ne ta nojmë, njerë ta fshim, komplet atë fushat që kemi bo, të e sulmu me plot argumente për dëshën, edhe për hirë një kryetari, njëherë ta trahtojmë komplet atë elektorat që ka votu për vëdën, kërkesat, disponimin e tyne, dhe mandej me hynë në dishka që i s'ka ofru stabilitet afat gjatë. Pra ne edhe kemi refuzu. Edhe në këtë kontekst, po shudzoj rastin në një loj t'ja përkujtoj kryetarit për dëshës Gajo që e pat këtu, në këtë studio, kur thot se udheqja tashmë është instaluar, nuk ka rezultat i zgjedhjeve. Po ja përkujtoj se pas prishës koalicionit në vitin 2009, nuk u bo më ndaj koalicioni me
forcën më të madhe në atë kohë nga zgjedhjet, PVD-n, që i ka pas 13 qytetar, po PDSH-ja me 12 qytetar ka bërë koalicion me partitë e vogla. Edhe ajo ka qenë ligjore. Këtu shpesh po kështë përdorët situata e para dy viteve në Kosovë. Edhe atje ka qenën e panatyrshme. Mas 6 muja, 7 muja, bisedave partiz 2, 3, 4 në zgjedhje, për të bo shumicën në parlament, që është kriju qeveri, njërë ma ispari konstitutim parlamentit dhe mandej qeveri. E kishin shumicën, por dole a i komenti gjyqit kushtetus Kosovës se nuk mundet më bo pa partinë matë madhe. Kur kun botë kjo nuk eksiston. Pas që imponu nuk Kosovës. Edhe tash, me gjithat, një 10-12 vjetë kryetari PDSH-s, është aktiv në politikë. Edhe jam i bindu se i din këtë gjana, andaj edhe nuk i shkon për nderë që dale me një manipulim t'il, se kjo u dhe që tash qenë ka instalume, pse nuk janë e forca e dyte dhe trete, jo edhe e para. Në leqë kjo, kërkun nuk eksiston, jo në Serbi, po askun botë. Gjithë botën, parimi demokratik është, forca që pas gjedhjeve e krijojnë shumicën, një më tepër se gjysmën, ata ndërtojnë pushtetin. Prandaj, këtu, pa verë mendja se ajo që me njerë pas gjedhjeve, pa do një pritjet mave, me njerë u kriju një koalicioni, po i dini ato manipulimet me zgjedhjet edhe u shty, bajgë shumë, në ati dy mujë për të boha i konstituimi, të i prit vendimet e gjykatës administrative, ato partitë sërve që këshin bo disa partitë, që s'këshin kurfar baze, po për mu shty e për rinën atë efekt që të pengohet konstituimi i pushtetit për një kohë mjaft gjatë. Prandaj pe përfundoj, ky koalicion ka qenë i vetmi i natyrshëm edhe i vetmi që i ka premisët për një udhëheqje stabile 4-vjeçare të këtij pushteti. Zotë Arifi, sa ka qenë i natyrshëm ky koalicion, me që gjatë fushatave parazgjedhore gjitha subjektet politike ashtu si dhe alternativa kanë pretenduar që vetë janë bartët pushtetit? Po? Sa është i natyrshëm ky koalicion? Çdo parti e cila garon në një fushat politike ndërtuar në një sistem demokratik garon për me qenën fitus vetë të pushtetit. Çka është interesant është që ne si alternativa për ndryshim kena pasur të njëjtët si thonë ankesat edhe problematikat me pushtetin e deri atëhershëm të ullëheqën nga PDSH-ja dhe jina dakorduar në një farloj formë në mënyrë të pa shprejo, non-verbal, jina dakorduar me gjitha përtit në opozit që kjo pushtet duhet të bjerë. Kjo ka qenë aja e cila neve në ka bashkuar. Fushata e PVD-s dhe Jonja ka qenë e drejtuar në atë drejtim që të urdzojmë pushtetin, ka që famës, i cili neve në ka pru si popull në një situatë cilë nuk ka dhënë më shpres dhe në pikrish për këtë edhe pas rezultatit të zgjedhjeve se unë mendoj se populli është gjikusi më i mirë dhe votusi më i mirë e një koncilicionit të cilën donë të ketë në të almen. Shumica e politikanëve nuk e pëlqej këtë e thojnë se populli si kupton këto gjëra e tjera tjera. Mi po kur pishohim rezultatet e zgjedhjeve të ndryshme të cilët ndodhin, shijet se populli shumë mirë pikupton se qka donë dhe rezultatet janë indikatori qartë për atë që kanë prunë populli vendim në vetë vetën e vetë dhe në shoqëri për mes votës e tërë që ki pushtet do të me ra. Këtë e ka bërë në përmjet asaj që ne në përmjet fushatëve tonë si alternativa, edhe si PVD-ja, i kena tërheqër në atë drejtim që të themi, okej, na jena kundër këti pushtetit dhe dojmë të ardzojmë. Kështu që në mënyrë non-verbale, jena dakorduar në atë që pushtetit duhet të bjerë. Në mënyrë matematikor, është bërë qartë që koalicioni të ndërtohet në këtë formë, si që është tani, dhe unë mendoj se atë të cilën PDSH-ja ka bërë më njërën pastaj, pas humbjes e pushtetit, ka qenë për mua si observator objektiv, jo si kryetari komuna, apo jo si kryetari dhe një partije, po thjesht se një qytetari thjesht që jam
i qytetit Prishevës. Ka qenë një obstrukcion të cilën e ka ndërtuar atë, duke shpërndar masivisht keq informacione, falso. Ata thonë se janë fitues djerë. Jo vetëm atë, jo vetëm me kaq, por kanë shpërndar falso informacione edhe në medium, edhe në televizionë, edhe kanë majtë në press konferenca, ku i informojnë njerëzit në mënyrë shumë tendencioze për partijet në pushtet, për koalicionin, për personet, në mënyrë personale, popullatën, duke bërë atë të cilën është më e keqe, pra duke futur në huti popullatën, se a thu valë, qka është duke bërë, qka është duke ndodhë, se ky njeri ka qenë 12 vjetë në pushtet, edhe ky kur të flasë, ka një farloj pozitë kur të flasë, edhe kështu që duhet mi e bësu fjallë, mi po harojnë popullatë, se unë është që këtë zyren, që këtë vend ndogët e kom përdorë që ka një farloj afiniteti për me zhvilluar gënjeshtre, edhe unë e thëmë edhe haptasi këtë që gjithët të cilët janë duko o thënë nga ullheqësi opozitës, Ragmi Mustafa, janë gënjeshtre të qarta, të cilët i shpërndajnë duke tentuar se jo ne po manipulojnë me opinionin publik. Por ata po manipulojnë me opinionin publik, pra pushteti, po ne si koalicion po manipulojmë dhe kina mashtruar njerëz, kurse e vërteta është ka dalë që i vetmi mashtrimi që neve na ka ndodhur është 12 viteve të fundit, dhe pastaj mbas humbjes pushtetit ka vazhduar mashtrimi në formë të shpërndarjeve të ndryshme të informaciona falso, të cilët e kanë hutuar qytetarët dhe unë mendoj se kjo nuk është për të falë dhe nuk kam u falë. A janë hutuar nga qytetarët? Po, me siguri që janë hutuar, pasi që neve na vinë në mënyrë të përditshme informacione të ndryshme. Si është reflektuar kjo? Nga kush? Po, hutia e qytetarëve. Është tek nesh? Po, tek pushtet. Tek nesh, me pyetje. Ej, po thuhet se kjo është kështu, e po thuhet se kjo është kështu. Ej, po keni bërë kët apo se keni bërë kët apo etj. Që gjë të cilët kanë qenë thjesht të trillum edhe kanë qenë edhe është edhe problematika se që është shpërndarë dhe kjo në për kafeneje tona, që është ndërtuar një farloj opinioni falso në lidhje me koalicionin, me pushtetin, me zhvillimet të cilët janë duke bërë dhe të cilët ne tash brenda emisionit mujtë me dhe ti shpalosme edhe ma gjërë. Po thjesht që kjo është pikrisht ajo që ka ndodhur në mas 24 prilit edhe për mua është fatkërsi, unë non-stop kam thënë, edhe në kuvendin konstituiv në ena për të bashkëpunuar me opozitën, në ena ata të cilët mendojmë se të gjithë duhen të marrin pjesë në ndërtimin e komunës sonë, dhe si të mos ata të cilët kanë qenë in charge, do më thonë kanë qenë në dytyrë 12 viteve të fundit, se ata në kanë të rishiguar diçka. Qëtash problematika ishte jo vetëm që nuk kanë qenë konstruktiv në kuvend, por e kundërta, dekonstruktiv, jo vetëm që nuk kanë dorzuar në mënyrë zyrtar pushtetin, gjithë të cënë unë i kumboftes edhe në këtë medium haptazi ullheqësit opozitës, që dvjenet i dërzoje gjërat të cëllët i ka njës, i ka lonë gjyms, nuk i ka përfunduar, që ketë një kontinuitet në pushtetin, dhe mos kemi hapsirë për keq kuptime, për mos kemi sprastira në zhvillimin e punës për mbrenda administratës, për mbrenda projekteve. Keni asë vështirësi nga mos pranim dorëzimi? Po jo, shiko, ajo është shumë normal. Këtë studio e ka thënë se dhe kryetarët e më parë shumë nuk e ka ndërgjua postë e kryetarët. Po. I ka paraqitë problem kjo? Po, ja, mu më ka paraqitë problem. Unë ju më këthuj në 2013 në këtu, mu së më intereson që ka qenë më herët. Në qoftë se nuk e ka dërzuar dukush më herët, gjë edhe kjo të cërë, ndoshta kryetari mujtë të elaboroje që është gjithçka është ato Ragmi Mustafa, është njëherë me rezervë duke do të më marrë kjo punë. Në shumë thjesht kjo është. Në dhonën, kështu që për mua, realisht, ka kryuar penges në zhvillimin e pushtetet pia ti momentit kërë ne e kena marrë, dhe është gjë normale, në kena pas informacione. Zotria delë këtu në televizion e thotë se projektet janë me miliona i kombo me help, me World Bank, bla bla bla, asë nuk i njefa ta, dhe është pytja pra mirë, me si pas këtë bërti diçka, ku janë projektet? Na kena ly projektet, jo World Bankit edhe të helpit, na kena ly projekte infrastrukturore të cëtë jungon në implementim në sipër, nuk i kena gjithë në gjithë dhe zyre të komunës, o da shme bërë hullëmtime të ndryshme. E kështu që normal që ka kryuar ajo një problematikë. A kena rritë i gjeni në arkivat? Po,
nuk kena rriti gjem në arhivat në atë formë që shduhet të jenë. Na kena rriti a gjem tuke e lutur se cilin holumtoni edhe ju në përzyrët e juat që të gjemi projekt. Nuk ka pasën arhiv. Arhiv nuk ka endë. Për arsujës është një kaos i cilin është villuar të ju. Na kena kur kena arë na, i kena gjetën mbi 20.000 landa të cilin që në konë shpërndarë në përket e zyrët të ndryshme të komunës. Gjithë që nuk është normale. Me vite, pinga 2009-2010, ende kena landa në për zyre të ndryshme, në shërbimet të ndryshme. Kështu që desha të them, për me përmbledhë këtë, desha të them që gjitha këto të cilët janë trashiguar në formë, domethënë në formë që nuk është dashur të trashiguan, domethënë është dashur të vjenë të bëhet dorëzimi si duhet. Pastaj kur të bëhet dorëzimi si duhet, tani ke drejtat ti më dhan në televizion edhe më anku, a pse nuk u bë kjo, edhe pse nuk u bë kjo, se unë jam dorëzuar. Mi pozotria nuk ka dorëzuar asgjë. Dhe tani më dhan në televizion, edhe me thonë se nuk është bërë kjo, u dashmë bërë kjo, unë e kom njësë këtë, s'kam jetë kërkon hiqë, e tjera, tjera. Kjo nuk është më ferë, edhe kjo nuk i përket një u dhe heqësit opozitari, që do të jetë komplet, dakord, me sistemin demokratik, që e spjegoj edhe kryetari i PVD-s, që ti kuptojë maj s'pari sistemin demokratik, se si ndërton koalicionin, shajnë ligjit për mende sistemin demokratik, shajnë ato të cilë ti dush, ki obligim edhe si opozit, opozita ka obligim që të ndërtojë gjithashtu qetësia dhe relaksim në shoqëri, gjithë të cilën ne përmundohemi në mënyrë konstante, për kundrazi ne kemi qasin opozitës e cila është shumë dekonstruktive. Kështu që ta shohim që bje ardhme. Po, do të alimi, kër jemi të koalicioni përmendë se ka pas tendenca dhe nga Kosova, Shqipria, për një koalicion tjetër, qëfar kanë qenë këto presiona, apo... U përmenda vetëm se kemi pas takime edhe përfaqësues me personalitete politikës shqiptare, s'po hy ma detalisht, ku natyrisht ka qenë biseda në drejtimin se a mund ndërtohet, se ka qenë kohën kur vetëm u bo koalicioni me alternativët. Dhe normal ka qenë një bised misore dhe unë kom sjaru se koalicioni është arritë, dhe ato oferta që vinin nga PDSH, që kanë qenë dhe publiket, në temë korekt, kryetari PDSH-së edhe nëse zgaboj në të preshevë, apo në Naldi e ka paraqitë dhe publikishtet ofertë që e ka drejtu për PVD-së, mas zgjedhje. Jo para, po mas. Se para e thashtë se s'kemi pas kur fa kontakti. Dhe u kontë, që është një bisede një verit lartë, ku unë normal i kom paracit qëndrimet tona, që i spjegova pak ma parë. Në ta është saj përket pranim dorëzimit deshtat, të themë. Në 30 apo 31 janar viti 2006, kure kemi organizua dhe koktelin për vitin e ri, dhe ka qenë barimi mandatit tim pas revokimit që ishte zhvillu dikun gjatë nëndorit, e që ma voni ka pas në disa njësia dhe në dy raste përsëritje dhe ishte dhe të fundi i vitit kër unë e kundërzu mandatin e kryetarit, ka qeni fëtu kryetari i ma vonshëm Ragnim Mustafa i komunës, por edhe në koktel, po edhe në një mënyrë solemne dërzimit të mandatit nuk ka ardhë. Se ato programe, projekte, dunë shërbimet të i dërzojnë. Dhe ma te për një temë këtë ceremoni e një praktike që ishtë deshtë tjetë e mirë të dërzimit të një në suvheqe, udheqes që pason. Por nuk ka orë njërështë. Mirë po, jam i bindu se atëherë, ata që këmë lënë unë si udheqe, nuk kanë bo pengese, të jam i sigur që s'kanë shku në pushime si në rasin që ndodhi tash, që komplet kryeshefat, pi ati kryeshefit përgjeshëm, zavencin, të zavencin nukët se jo, po gati gjithë qërë që ishin të rëndësishëm, me njëherë pas zgjedhjeve, me njëherë, jo mas zgjedhjeve, po mas konstituimit të kuvendit komunal, i kanë marë pushimet. Dhe kjo ka qeni nonsens. Që s'ka ndodhë atëherë, kur PVD ja ka dërzu udhëheqjen komunës në atë rast koalicionit me PDSH-s. Dhe këto ekzistojnë faktet. Këtë drejtim ma merë mendje se në gjdo moment edhe ti dëshmojnë. Unë edhe herën e kalume që isha një safir të ju,
e thash se për një me kjo ka ndohë për herë të parë. Une kërë e ku marë për shtetin, 92-shin, e parë pa parë ka qenë Partia Socialiste Sërbe, nëse s'ka arda i kryetari ma përshë, po s'paku ata që kanë uheqë, kanë qenë disponim. Që kryetari ri me vazhdu në njërë nërbale. E kjo që ndodhi kësaj radhe, për një menë zdo komendë, kjo nuk ka të baj fare, as me procese demokratike, po as me ndjesi për uheqet për gjeshme për shtetit lokal. Dhe kjo, shumë është e qartë, kalon mjavë pasoje, kalon mjavë vonese, njerë ato procedurët që u bonën me gjukata administrative, që thjesht s'kanë qenë as një interes i partisët, se koalicioni që ku ka qenë forca kryesore e SNS-ja dhe nëse zgaboj Partia Socialiste Serve, e kanë pas qarë që nuk mund të fitojnë e me kalu cenzusin. As një matematik elementare zgjedhore nuk i ka dhonë shpresë, po kanë qenë të motivum nga uheqja ma parshme, të bojnë ato procedurat të stëzgjatura, ku dikun një 2 muj u desh me pritë, prej formimit koalicionit, gati 2 muj ka shku deri në atë mledhin e parë, kur u dashtë mu zjedh u dhejstit e institucione. Dhe thjeshtë po du me qenë se e kom elaboru herën e kalu me këtë, pa një me ka qenë një penges shumë serioze, që nuk ka leju me ko të fillojnë gjitha procedurët dhe riorganizimi i pushtetit ma zgjedhjeve të reja të shkon njërë të rjedhshme, a qasha e këtën e projekteve, u shka pishof, jonë ende pasojët e këti obstruksioni, jonë ka e shofë hëpse prej anësh, kretari komunës është drejt për drejt i involvum atë, po unë jonë prej anësh të e pasë kanë ende pasoja e këti e mungesës të komunikimi normal në dorëzimin e mandateve, jo vetëm të kryetarit, po më përgjësi të dheqës pushtetit lokal nga një garnitur, nga një turën tjetër. Po më mërmendja që kryetari këto gjane i ka pak çdo ditë me këto probleme, është ende tu, bëma faqë. Qëfar ka qenë bashkëpunimi me qërët drejtorate? Qërët drejtorate u bëshen, ose u dhehesit e drejtorate, kur kina hi në komunë, o bëshen shumë tosh, do më thonën, o bëshen atë formë që nuk dim, nuk i kemi projektet, shembol, o dhehesi i fondit për zhvillim dhe planifikimi, cili e takova pëstaj më njëren, pasi që kena hi në komunë, neva në thaunë, s'kam kur një farë projekti. Të gjitha i ka bërë akmija me shërbimin e financeve. Dhe nuk kena mujtë me gjithas në zyrën e ti projekte, gjë e cilë normal është obligimi ti të ketë projektet, sidomos ato projektet të cilët janë në zhvillim, ose duko implementuar, ose duko realizuar. Dhe u bo këtë theshën e s'kam, dhe pas taj edhe e keshke pushimin mjetor. Dhe më thonë, e ta shtetë duesh më bohë një farloj, në gjemani i thonë Sisyphus, dhe më thonë Sisyphus i cili hullëm tonë ato detajet e vogla në konë si një farloj detektifi, edhe te u dashë më bohë gjithashtu i tijel, edhe me hinë në përzyre, me hullëm tu aktet, mi shiku që e kanë bohë dhe sistemin, e ndërtimit të arhivit të tërë në zyre, dhe u dashë me hub kohë non-stop, duke pas në vetëm pengeset në munges të resursave njerëzorë të cilë punojnë atë profesionale, duke pas këtë pëngesë, u dashke me investu edhe më shumë kohë në atë që t'i hullumtojmë gjërët të cilët neve në nevojitën për me implementuar projektet të cilët ishin në zhvillim. Kështë që kjo është njëra, e dyta është edhe situata kaotike financiare të cilën e kena gjithë. Në kena pasë në thjeshtë në parën ditë, për jo të regoj, moshë në është interesant për qëtëtarët me ditë, parën ditë i pari fax që në ka ardhë, ka qenë një kërkesë për pagesë për një fakturë. Dhe kështu ka vazhdu para javë non-stop, në një trotë që kena mledhen me kërkesa për pagesa, që të cilë që më prolunguar pra nga pushteti më hershëm, ndoshta duke po të parasysh zhvillimet e fushatës dhe hargjimet të cilët i kanë bërë duke paguar faktura më herët se sa u dasht punkryrësve së të ndryshme për shkak të fushatës që të implementojnë ato joshje të tërë të për vota të ndryshme, ndoshta kjo ka qenë, me siguri ka qenë kjo, dhe thjeshtë aspekti i borgjeve, unë pjo të regojë, kur kemi hinë, ne e kom të reguar, dhe këtu më herët po thjesht sa për të rikujtuar qytetarëve, ne e kena pasën situatën që 2 muaj s'ka marë udhëtimet, ose pagesët për udhëtime profesorët tonë, ne e kena pasën situatën që 3 muaj
pagesat të cilat vijnë nga trupi koordinues për bursat të nxënësve në përshkollë, nuk i kanë marrë nxënës. E kena pasur në situatën që e kena gjetë Moravicën në borxh ekstrem, mbi paraprakisht 20 disa milion dinar, që erdha ka qenë në borxh për arsye se ka qenë obstrukcion edhe dekonstruktivitet nga partia në pushtet ndaj qerdhës për arsye se kinse të një ullheqe të partijës për veprim demokratik dhe thjesht e kanë futë në borç. Kena pasën kërkesa mbi kërkesa nga qytetarët në këshill komunal që na nuk i vim sodomadi fond për arsye se janë lënën 100.000 punë pa u bërë, duke koncentruar vetëm në vetën në projekte të cilat këta kanë mujtën me përfitu me rrethën e tyre të ngushtë. Domthonë, këtë ky kaotizëm i cili është trashëguar, edhe unë e kuptoj, më në fund po bëj pak empati sonte këtu me Ragnin Mustafën, e kuptoj që nuk ka dashur me dorëzu zyrtarisht postin. Shka më ndërzu me mua? Borxhe, zyrtarisht më thonë të më falë që ki që ka që borxhe, projekte që dija zvetë ku janë, falë që disha kom folë me atë me këtë, pëse nuk kam kur një farë arkivi virtual, dhe më thonë përmes e-mailit, së mujë më të atregu se këti kom bo përmes e-mail akontit të më personal, ta kom marë edhe laptopin, edhe qertë, ta kam marë këtë laptopin, i kanë që të shpia, shumë më ndërzu, unë pe kuptoj më një onë, dhe thotë se s'ka mujtë me ndërzu asë gjë, se ka qenën kaotizm të cëndaj, ndoshta me kish ndërzu, edhe plus... Zëtë Mustafa, ka të në këtë studio se nuk kalon borgje, dhe se vë ka edhe fajnë se ndoshta mungesa e profesionalizmit, leximit, bugjetit. Po dhe, që kjo problemi, do më thonë, që une e hudhi fajnë gjithmonë të dukush qeter, kur une du më konë pa faj, ama mje po, gjërët të cëtë nejna duke i thonë, në e kina të evidentuar, në mujtë mi marë, ju një qëtëtari li, mujtë mi marë aty, mujtë mi po sakt listën, se për shka bëhet fjallë, në e kina një raport 4-let faqe të gjendjes se administratës komunale në mënyrë infrastrukturore. 4-let faqe kina dëmë në komplet infrastrukturën tonë të komunës, cila është katastrofale. Asë një sent nuk është investuar bitë më rranë në këtë vend. Asë nuk është munduar të tërheqmi fonde, ose nga Ministria për Pushtet Lokal, apo nga dukush të qeter, që të renovojme dhe të regulojme, na nuk kena pas asë WC. Qëtash, gjithmonë është kollaj mja hudhë fajnë dukujnë qetrit. Edhe une e kuptoj edhe këtë, apet prapë bëjnë një farloj empatia me Ragnin Mustafën, se e kuptoj se pivjeni nati. Pivjeni nati. E që është une 100 herë, këmë thë, mos dvjeni nati, po puna si dohet. Bono bur, ki hub si bur, bono fer. Edhe mos shkonë për këtë Kosovë në Shqipërinë, ku e dikum ato kontaktet dhe strukturët e tua, edhe me shpërnda thashe thëme. Mustafa ta që janë fitu si zgjedhjeve. I qkajt? I zgjedhjeve. Aha, a është fitu si komu, i pushtetit. Ka dalim, këmë dhe në mujtë në me fitu zgjedhje, mujtë në me marrë ma shumë t'i vote, prapë nuk kam pushtet. Kjo ka dalim, e që kjo problemi që ajë nuk e ka këtë sens me kuptu se shkanë të fol. E që është për këtë arsuj, une boj apel, prapë boj apel, se së përdu më boj i keqë, më përdu më i mirë, se unë jam i mirë. Përdu më thonë që, ej, leni më këto, thashe thëmë, hajde pak relaksoni, kuptoni se keni humbë pushtetin, edhe pse nështë e keni fitu zgjedhjet, nuk do më thonë se jeni edhe fitu si pushtetit. Sistemi demokratik edhe filozofia saj e thotë që shumica e bën pushtetin. E jo dukush i cili në vetë vetën e vetë ka fitu, nështë e më shumë ti vota, edhe ato votat të cilët janë diskutabile, se e kanë pas pushtetin, kanë pas pare, dhe kanë bosha ka dush. Në kena thonë edhe para asaj, dhe thonë pas taj prap. Në kena thonë se pushteti përdoret për me josh vota, gjithashtu përdoret edhe paraja për me josh vota, edhe e kanë bërë këtë. Ashtu thotë Mustafa dhe për apënan dhe për vëdën, se jam blerë vota. Ja, për neve s'ka thonë. Ja, për neve s'ka thonë, për neve s'ka thonë. Kush ka blej vota? A i cili blejnë vota që 5 vetë për më thotë mund që unë e kom blej vota? Kjo është edhe të cënë për thëmë, unë shpresoj që ti për mi thukë të fjallë dhe nuk i beson. Unë për e thëmë që a i ka ndërgjohë më të në emision. Shpresoj që nuk i beson këtë që a i thukë. Ama pikrisht është kjo, dhe më thonë që kjo i shpërndan që to informacionet falso të cilët njerëzit ishtin në hoti. Qofse dukush ka blej vota këtu, atëherë definitivisht është Ragnin Mustafën me PDSH. E jo alternativa, e cila kina pas një strukturë, e cila është ndashtë me 27-28 vjetë ma e reja, na nuk kina forës financiare, po ata kanë forës financiare. A na është pëse është edhe shok i unuzit edhe thotë na kina blej vota pi orientit, a ku e di që është për paramendon a e,
Domthonë, ata e kanë që këtë mentalitet në vetveten e vet, por problemi është se nuk po kuptojnë se më shumë është inati që e kanë humb, që peshtimi thon këtu ose sa racionaliteti edhe argumenti. Urdha fitusit. Sistemin e shumicës. Aty është situata më shumë rigide e qartë. Kush i fiton mbi 50% shpallet fitus. Në sistem proporcional s'ka fitus. Është absurd me pol, fitus shemëll të marrin për dëshea rrëth 35% vote i ka marrë. Qetri ka dikun rrëth 30 apo 27-8% e kështu me rrëth. Ama, nëse sistem proporcional s'ka fitus, po, kërë ti mirësh edhe në proporcional i merë përmi 50, përmi 50, si adha të jesh normal, fitus i qarë. Po, qëfar fitus i është dikush me 35%, nëse lypët mi pas mbi 50. Po të mungojnë, mbi 15% më bo fitus. Edhe këto dhe ata që i kanë mësu përqindjet, ku mësojnë, klasë të 4, 5, kërë i kanë qartë. Do thonë, një inxinjeri elektroteknikës i din përqindjet edhe nëse, o, serios, duhet me tregu që shëshpune. Qështë elementare. E ky manipulim unë zdi pse, me ja arsjetu e humbjën të ata që se din matematike. Një, në aspekteve politike. Po mirë dhe, ama unë pëthom, më konë sistemi shumicës. Ditë qartë aty, kemë pas rast, unë kumë darë për kryetarë komune në 2002-shën, rrethin e parë asnjoni si kemi marë shumicën. E të supo kur kush kryetarë. Rrethin e dytë partë kanë ardhë, dhe unë e kumë marën 53-4% një bo kryetarë. Pra është formule. Po edhe të kjo, të sistemi i këshiltarëve. Po të kishë marë një parti, apo një koalicion, bi 50%, ajo është fitus. A me 35% s'ka fitus. Fitus është ajë që i bon shifrat bi 50%. Këtë rast është koalicioni, apo në PVD që i ka bo 53-55% të votave të qytetarëve dhe të këshilltarëve dhe e merë pushtetin. Unë kjo shumë e qartë këtë drejtim, sa për projektet. Unë gati 14 vjetë e ku më dhe që këtë komunë. Kushte shumë atë shtira, kushte ku pushteti lokal lukonë dhe bashkësi lokale, ku ka pas shumë pak projekte, mu për hertë parë më ka ndohë tash, këto ditë me pa, që më ka ndohë ke pa besushme, që ju ka vonë puna firmës, a pa pas projekte. E kjo ka ndohë në këtë pushtet që sa po shkoj në opozitë. O është trishtu se këtë kërë ku marrë vesh e mërë më mendë, unë 92-shën ku në fillu, që atër ka qenë në kapacitetet shumë adopta, s'kanë qenë në këto trajnimet e ndërkomtarve dhe gjitha, e ka qenë e pa imaginushme me në ndohë kjo. Ta shumë thjeshtë ku s'kom besu, me nëzim ka në rritë me mbinë si ju ka dhonë firmës. Për që fa projekti e bëhe fjallë? Projekti përdojnë edhe me ditë, ura e shëshajës. Ovonën puna, a projekti hene zëndesh në bërë. Ku me ditë në shtë dhe sa tjera ka. Ama për mu, alama debakel është, për një me duhet me pas tyre, me dalë, me folë, veç me pa fotografin e shkollës sillore Ibrahim Kelvendi. Nëse zgaboj, dikund korek, qërëshor korek, ka ardhë inspekcione dhe ka ndalë përdorimin e salës së kulturës. A ne kemi trumbetue në to këshiltarët e PVD-s çdo buxhet. Me të madhe të Qerdhja edhe të Ibrahim Kelmendi. Të gjitha, po këto kanë qenë ma karakteristike. Se për pak ka ndohë, ka mund me ndohë tragedia. Ka ra plafoni, ka ra tavani i njëve sanitare. Po t'i shkonë pushim, kemi mujtë me pas viktima. Edhe me remendë, aty ku ka ra, u shkue, u përmisu, a pjesa qëtër që është e njëjtë, me të njëjtë rëzik, olonë. A sala fizikulturës, përmend, kjo gjendje, kjo shkollë, me 1400 zëns, e ma tepe, ka pa sala fizikulturës para 50 gjetë. A ty të ka arë puna, që po të fillon viti shkollor, të ka ndalu inspekcioni sanitar për dërimin e asaj salë. Pse? Si plëcon kushtet elementarë. A tanë konë këshiltarë të PVD-së që opozitë kanë trumbetu, jo dhe zhvitin e fundit, po edhe një vjetë, 2-3 për para, se kjo rrezik ekziston. Mustim ma tepër, po, kjo është, kjo pasqyrë. Nështë një fjallë, unë mendoj që
për çka bën këto thashëthem edhe këto rrena, unë mendoj që është edhe një kamuflim të cilën bëhet nësë në procesin e për zgjedhjes të re, ose të zgjedhjeve interne të PDS-së, se cilën janë duke u zhvilluar tani, për tani. E kështu që edhe kjo të cilën këto bën këto manifestimet e Ragmir Mustafës në media dhe në kafenet për opinionin, bën sidomos për mujtë me tregu ende vetën të fuqishëm. Gjë e cilë nuk është më. Na e dim se përmrenda për të shërës. Është një grup më racional, i cili kupton gjërët më mirë, si sa Ragmir Mustafa, dhe e kupton dëmin të cënë është duke ja bërë Ragmir Mustafa, sidomos Partijës Demokratike Shqiptare. Dhe une shpresën e kam sidomos në atë grup i cili është përmrenda për të shërës, racional, i cili shpresoj që e kupton më që qasën të cënë është duke bërë Partia Demokratike të Shqiptare, edhe para zgjedhje më atë pedim të gjithë, por edhe pas marrjes së pushtetit nga koalicioni, është dekonstruktive jo për koalicionin, po për shoqërinë. Kjo është atë të cilën këta duan më të vetëdijson, që çdo çështje negative në kuvendin tonë, të cilën bëhet nga opozita, e cila është e dukshme, dekonstruktive, nuk e ndihmon procesit të përgjithshëm të zhvillimit të komunës dhe jetës së qytetarëve. Gjë e cila është edhe evidente edhe në Kosovë. Na e shohim edhe aty problematikën e opozitës, e cila i pengon proceset për me zhvillu jetën në vazhdimësi. E kështu që na duhet të vetëdijsohemi në përgjithësi, gjë të cilën unë mendoj se me 24 prill ka ndodhur nëpërmjet asaj që qytetarët kanë votuar kundër pushtetit keq famës. Dhe opozita tani, e cila ka qenë më herët në pozitë, opozita tani duhet të vetëdijsohet që të jetë pjesë përbërëse dhe konstruktive në kuvend edhe në zhvillimet të cilat bëhen në komunën tonë, sidomos në atë të cilën po përgatitet për vitin e ardhshëm, projektet, buxheti e tjera të tjera. Ne jemi në fazën e përfundimit të përpilimit të buxhetit, edhe aty na shpresojmë në konstruktivitet të opozitës. E jo ende duke hangër me thashëthëmë, duke hangër me manifestimet të ndryshme personale në media dhe në kafeneja, duke shpërndar falso informacionën, duke nëzitën edhe në përmjet përgënjështimeve të ndryshme të cëtë bënë në grupa të ndryshme dhe në media për punën të cënë është duke bërë koalicionin, punën të cënë është për mbrenda koalicionit, si jo në të unë shpeshe, këmë thonë, në prapa për të thomë, koalicioni është si një orkan, pra jashtë duket, orkani duke e siel shtëpijen e lopën e aeroplanin e tjera, duket një kaos, do më thonë, i theksuar, por në mbrendësi u dhe qësia e koalicionit, është e qetë dhe është duke orientu komunën në një drejtim shpresë dhënës për vitin e ardhshëm, dhe ne jena duke u përgatitën fuqimisht edhe kena punu mujtë e fundit, gjithë të cënë të shtetë mrenda emisionit mujtë mi të shpaluasi më shumë shpesoj, që mos mimi non stop në opozitën, për vitin e ashme cila ka me qenën interesantë për qytetarë tonë, ndryshimet të cëtë i planifikojmi për mrenda komunës sonë dhe rezultatet të cëtë vërtet programi jonë edhe programi për PVD-s, në form të pushtetit tani duke u realizuar, po mundohet ti krijojë për qytetarët tonë. Zarifi, përmendet se ka pas keq përdime. Sa është borxhi që është trashëguar komunës? Borxh në formën e krediteve nuk ka pasën. Kjo është një e mirë. Do të thonë nuk ka pasën borxh që ka shku kryetari më anshëm dhe ka bërë marrëveshje me një bankë, ka thonë bëbë 1 milion euro, neve na duan për këtë projekt. Kjo nuk ka ndodhur. Po borxhi ka qenë në formë likviditare, në një non-stop e kam thonë, në është po kuptohet terminologjia, do të thonë, likviditeti është, në likviditet në kena hyrë në borç, do të thotë, në kemi bërë pagesa, para prake, për gjithë të cilët neve, në kanal parët anez ma vonë, kena hyrë në borç, taj, kena lonën shkollët, Qerdhen, Moravicën, Puntort, i kena lonë onësh njëherë, kena thonë, juve s'pjev paguim, tani, por, kena pagu gjërat të cëtë nuk ka pas nevojt të pagun, unë thjesht e arsjetoj me këtë që jo konë fushata dhe jo konë në punat të cëtë në kanë bërë, ne kena par bagjerat edhe projekte të cëtë që në zhvillu në atë ko të kohës e fushatës në komunën tonë, dhe thjesht gjithashtu
ka bërë dhe kam pas, kemi pas pagesat të cilët janë bërë pas ditës së zgjedhjeve. A është kjo dhe pasoj? Është një indikator që ka pas friga, thu, Ragmir Mustafa, që ne nuk do t'i paguim kur t'im në pushtet kontratët, unë këtu duhet bëjt diçka qartë, të gjitha kontratët, e kanë qenë kontrata për pagesa, e kanë qenë kontrata të punës, të cilët i kanë dhënë në mënyrë jo ligjore, për mes këshillit komunal në vendet të ndryshme, nëse më falin në institucionet të ndryshme të komunës sonë, ne e kena përmbajt, edhe pse nuk e kemi, e kemi pas frigën për arsye se disa janë jo ligjor, si kur punësimi i cilë është bërë shembull në entin social, për mes vendimeve të ndryshme të këshillit komunal, ose në shtëpinë e shëndetit, që ka marrë vendim këshilli komunal të punësohet XY-ni në atë së këtë institucion dhe të paguen të bëtë pagesa nga buxheti jonë, për atë, gjë e cila nuk është ligjore, kjo është evidente, dhe ne i kena përmbajtën. Këto kontratët tani dalin me afat, ato ne nuk i vazhdojmë, për arsye se janë jo ligjor. Dhe kështu që këto gjërat, edhe pse nuk kanë qenë korrekte, ne e kena mshelë sytë dhe kena thonë, okej, është dhënë fjala, është bërë kontrata. Do të thotë borxha s'ka pasur? Borxhi si pas të definicion. Trashëguara. Borxhi definicionin tëmë me likvidicion ka pasën. Nësë kena pasë para mi pagu njëzët të cëtë kam pasën marveshe me neve që t'ja paguj me ko. Pare që t'marë, ju në hudhë dika qeter, dhe nama kanë mungu në atë të cëtën kanë pasën marveshe me neve. Puntort, kanë pasën marveshe me neve nëzënst, kanë pasën marveshe me neve Moravica, Qerda, shkollët, ketë kanë pasën marveshe me neve që me pagujt me ko, ose rogët, ose shka të koftë. Ato paret nuk e kemi pasë. E kështu që nëjna kamonë në bërqë. Ti e në bërqë, në disa institucione, për disa kompani, unë s'pëdi, a më kuptohë. A është kjo dhe një pasoje mësë konstituimit kuvendit, do shta do temë një farca më të shkort, por edhe emrimi drejtoratëve të institucioneve, ka shkaktuar edhe kjo një problematik tillë? Jo, se pagesat bëhen komplet përmes komunës, domethënë kërkesat vijnë komplet te ne. Nuk është problemi i drejtorëve, o konstituimit të kuvendit, dashur më thon konstituimit të pushtetit. Domethënë, nuk është problemi i konstituimit të pushtetit, është problemi që është trashëguar. Nuk është trashëguar kontrata për punëkryesit të cilët kanë me pagu. Ato janë këtë paguame. Po është trashëguar minusa borxhe në institucionet tonë shkollor, Qerdh, Moravic, Nxënës, të cilët kanë marrë bursa pi trupit koordinues e tjera tjera. Ne kemi një listë komplet, mund të më mund të më. Po tani po shumë qartë po shujtet për shkak të se ka mund u vanu 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj i tham arsyteve për shkak të aty në ankesave të partisë koalicionit. Partive sërbe, e u shty, ajde të thojmë adha që prej korriku të shty një muj zjedhe e drejtarve. Ama, prej moment, deri sa ka qenën, Ragmir Mustafa kryetar, se një dhe përshka këtëne ankesave, u shty njëre, dikun barem një muj e tepër, një muj e gjysë, zjedhe e kryetari tri. Po, deri sa ka qenë Ragmija kryetar, a i ka pas kompetencët me nënshkru. Unë zgjedhë Shqipërimi kretari ri. Aty s'ka pas problem më distribu mjetët prej komunës. Drejtartë e përparshëm kam pas kompetencë me nëshkru. Kështu që në aspekt realizimit planit bugjetor, s'ka pas vakum. S'pujtët vakum me papë se vënohet një muj, dy muj, një drejtar nuk zgjedhë, pa aj para prak e ka atë kompetencë. Deri sa u zgjedhë Shqipërimi, Ragmija ka pas nëshkrimin e deponumë. Që që aty kjo s'ka mund me qenë. Po, unë e kom edhe këtë bindje. Në ato tre mujtë e parë, deri para zgjedhjeve, u, do më thonë, tanë energjia, e shka u deshë më zhvillue 12 mujtë, komplet kanë shku e njërë, jë sistematike, të koncentrume, veç në ato tre mujtë përshka këtë zgjedhjeve. Edhe parët që si kanë pasë, i kanë dhonë, kanë caktur, edhe kur ti kanë caktur një krys, u deshtë avansin me aqit. Punët kanë fillu mas zgjedhjeve. Ama, tim, që ato tre mujë në kuadrët fushatës, gati gjitha ato shka u deshtë më realizu për këtë vjetë, gjitha janë realizu, edhe pej pas parët. Se bugjeti realizuat me edhe 12 mujëve, transferi që vjenë, pri trupit koordinus, ato vinë njërë suksesive gjatë tanë vitit. A këta kanë koncentru komplet aktivitetin, investim tre mujët e parë. Për shkak të zgjedhjeve. Edhe kjo i ka shkaktuar atëherë këto probleme që kryetari tash po i paraqet.
Në më thonë, ajo që këti e planifikon për 12 muaj, nuk bëhet për 3 muaj, vetëm se jonë zgjedhjet që mund në prill. Ky ka qenë për muaj. Zëri, po thoni se ka kështë përdime, a do t'inicioni procedura ligjore, por dhe pa di nështë edhe penale nëse ka të tila, për këto shkeli ligjore, për këto paragullësi? Shkori, unë mendoj se ne duhet me kohën të qartë, shumë të qartë, edhe shumë konkret, kur të bëjmi, kur të iniciojmë do një padi penale apo kundërvajtje, apo çfarë do kohë që është ajo, ndaj udhëheqësve më parshëm. Domthonë nuk është vetëm pyetje këtu Rami Mustafa, është pyetje të gjithë ata të cilët kanë udhëhequr më herët, edhe kështu që ne jena të ngadalshëm. Unë atëherë me një debat këtu të cënë e kom pasën në media të kjo është më duket, në lidhje me këtë pyetje, më është pyetje pse hala se keni qitën. Unë e kuptoj që ne si kombi jemi ngutshëm në rezultate, për arsye se kjo ka një të mirë, ka një të keqe. Një të mirë është që ambicjet janë rritet edhe në punojmë për ato ambicje, kjo është një mirë, por gjithmonë gjërat nuk shkojnë ashtu që planifikon ti dhe duhet me pasën edhe pjesën e durimit me veti dhe duhet me shku shumë kadale. Këto gjëra janë delikate, këto gjëra janë domethënë të cilat ndikojnë jetën e një personi. Unë jam shumë i kujdesshëm në këto. Unë du me pasën 100% të qartë, me fakte konkrete dhe dosje të kompletuar në këtë drejtim, qoftë se unë du dikën të padis në mënyrë juridike. Kështu që në ina enda në proces, në ina duke përmbledhur dosjet pingona jonë, në atë që t'i gjejmë konkretisht shkeljet të cilët janë bërë, në kina deri me tani kemi disa fakte, por për me komplituar edhe njerë dosi më shumë, në jena duke pritur, në jena duke u gutur, dhe mendoj që kur të bëjmë këtë hap të rëndësishëm dhe shumë serios, të bëjmë shumë sigurt. Ka dhe një rast keq përdorimi të mjeteve publike? Ka definitivisht. Edhe kjo as besoj që të gjithë qytetarët ne jemi jeni të vetëdijshëm që ka shkelje, por detyra jeme është ashtë të bëj faktike dhe të paraqesmi këtë shkelje, dhe është interesant që është përdorur pushteti më hershëm. Unë e shof për shenë për jajap si një rast kështu që muëm dhe më muëm shtin në situatët palakmushme, në mënyrët përdiqme vinë njerës të unë nëzyrë dhe kërkojnë konkret para si ndim, dhe atë e bëjnë për arsye se thonë që edhe më herët e kena bërë këtë, edhe Rami Mustafa në ka dhonë një me para në zyre, dhe për këtë arsye dhe mendojnë që ati dush me dhonë, dhe unë e se bëjnë këtë, por thjeshtë mu non-stop më fut në një situatë që është shumë palakmushme. Kjo është e pare, edhe dyta është po, unë e ndëgjutë rastin e një projekti të cëtë cik i kryetari më herët, që është bërë projekti, më fali, nuk është bërë projekti, por është bërë kontraktimi i ati projektit pa pas projekt. Qëfar ka ndohë të animat projekt? E kene lonë, komplet, kure kene vrejten që nuk ka projekt absolut, ne kene ndërprej projektin, shumë normal është. Edhe kene lonë këtë projekte, që tash do të me pritin, do të analizojme njerë, do më në mënyrë juridike, mos haroni një informacion për të gjithë qytetarët, ne kene mungesa të resurseve njërzorë, ne kene mungesa si për juriste, si për ekonomiste, si për ingjënjerë, gjithë cina shumë rëndësishme, një në nënë kene mungesën që të nënë kene ndalesën nga qeveria sërbë që mos me poncu endë, dhe këtë problematikë shpresojme që të i kalojmë dhe të zgjidhme, dhe kërti kemi në pikrish këta juristët të cilët në kemi nëvoj në këtë ko, atëherë edhe proceset të cilët qytetarët kërkojnë, zbuloni mo endë, hecën edhe pak ma shpejtë, dhe në kena munges resurseve njërzorë. Dhe koncentrimi dhe prioriteti nuk është në këtë. Qytetarët të kuptojnë, prioriteti jonë është që të shkojmë në mënyrë progresive, edhe pse kena qenë deri tash në defensiv me zhvillimin e komunës tonë dhe projekte të cilët i kanë bërë më herët. Qasja jeme, si udhëheqës, si ekzekutiv i komunës, është pikërisht kjo që të vazhdojmë në mënyrë progresive, të cilëni sa më shpejt produkte për qytetarët tonë, që të krijojmë sa më shpejt edhe perspektive dhe shpresën të cilën kanë qytetarët. Mbas 12 vjet udhëheqje katastrofale, mos ta zhgënjejmë se na e dim se qytetarët tonë janë zanzibël në këtë dhe presin konkretisht çfarë rezultate gjithë të cilën janë munduar deri më tani ti ofron qytetarëve. Dhe unë mendoj se nështë ka koha tani të
të folmi për vitin e ardhshëm, sa kena planifikuar atë, unë nëse se do të flasim. Po, unë që një informacion të shkurtë, ja, thjesht sa kena shakon prioritetet, se thash prioriteti nuk ka qenë këtu, po prioritet. Ja që pyetja ime do të jetë kështu. Tash janë më 6 muaj. Pse nuk janë rregulluar dyert sanitare apo problematika të shkollat, se shkolla filloi Ibrahim Kelmendi, salla. Pse po mendon se do të më rregulluat? Pse janë zonë si të gjithëve? Aha, e pse po mendon me në 6 muaj vetëm do? A është normal të paktën diçka për të rregulluar. Pe krish kjo. E ç'është që unë po ta kallzoj pse? Pse na kena shkuar në mënyrë sistematik. Domethënë, çka kena bërë na është nuk kena bërë vetëm kërkesë që të rregullon një sanitari, por na kena bërë kërkesë dhe kena lobuar në qeveri që të rregullohet komplet shkolla. Komplet shkolla. Ndalesa të cilën është bërë në sallën edukatës fizike në Ibrahim Kelmendi, na kena bërë kët që nuk kena ndërhyjnë se ka qenë propozimi edhe se ideja ka qenë që të ndërhyjmë së paku, të bojmë këtë pak edhe atë pak, dhe këtë kontinuitet në landën edukatës fizike të këshuala. Në kena thonë, në kom thonë një, një tjetën bëllur edhe bëjmë në mënyrë sistematike. Në kena akumuluar fonda për të realizuar komplet salën edukatës fizike. Një metë tash një vjetë shkolor në hup, ama ta në pimbitin e ri shkolor, 2017-2018, e kena edukatën salën edukatës fizike perfekt. Kështu që na këtë formë kena shku, mos bëjmë vetëm investime të cilat janë konën të vogla edhe asgjë thënës, por të bëjmë një sistem ku funksionon tani. Na për vitin e ardhshëm 2017 kena siguruar 299 milion, domethënë 300 milion dinar investime në infrastrukturë të ndryshme, sidomos në arsim. Domethënë bëhet fjala për shkollën fillore Ibrahim Kelmendi, për gjimnazin Skënderbeu, edhe për shkollën Vuk Karadzhiq. Gjithashtë për këtë kena vendim të qeverisë, në nënshkruan, me vull, se këtu kanë qef me vull me punu. Në do dhonën, për këtë kja u kry, në dhonën, qëta shpritët, përfundimi vitit aktual shkollor, prill maj, dhe pastaj nisën punimet, dhe deri në vitin e ri shkollor, në e kena një shkollë Ibrahim Kelmendi, Skënderbeu dhe Vuk Karadzhiq, të cilët kanë fasadëri, kanë obortëri, kanë krofteri, kanë patosteri, kanë dyrë dhe dritarët e reja, kanë sistemin me kundër zjarit, kanë sistemin me kamera, kanë është e lyër, është e izoluar, edhe është domthonë me energji efikasitet, domthonë të nalt, dhe në zëncët e tonë në vitin e ri shkollor, 2017-2018, shkojmë në një shkollë cila ka standard evropian. E, që kjo është një të cilë najna fokusura, kjo ka qenë për njëve prioritet. Prioriteti ka qenë që të ndërtojmë komunikim, të ndërtojmë atmosferën politike, ashtu të tilë që ne të përfitojmë me projekte për që të tartonë, si domos për nëzënës tonë. Kjo është vetëm një. E dyta është, ne kina jena të akorduar me UNDP-në, me ambasadën japoneze, për projektin i cili është që të regulohet ujë i pishëm në qytet. Ne kemi, aktualisht kemi problem me ujën e pishëm në qytet. Ky projekt prafërsisht kushton 500.000 euro. Bëhet fjalë për rezervuarin i ri i cili ka ndërtuar te Kroni i Keq, agjenal të, po, të ka, po të Kroni i Keq, po, edhe ndrimi i gypit kryesor i azbestit në pinga zhunica deri te Kroni i Keq. Kjo një zgjidhje afatgjate ujit pishëm. Po pikërisht, normal që kjo është ajo, se ne kemi angazhuar një ekip nga Qerni Instituti, një inxhinier i cili këtu 3 muaj i ka hec komplet komunën tonë, i ka bu matjet e ndryshme dhe hulumtimet e ndryshme, dhe ai person është inxhinier i cili ja ka rregullu ujësjelljen në Uj Beogradit, dhe ai njeri është ekspert, të cilin e kanë angazhuar dhe ka bërë këtë matje dhe ka bërë qartë se si duhet të funksionojë, dhe UNDP-ja me mbështetjet e ambasadës japoneze e mbështet këtë projekt që ai ka menduar. Dhe tani, kjo është një projekte cili ka më njësë mu implementu në vitin e arshëm, 2017, dhe kina me pas efektet e para në vitin 2017. Ma shpejt më, spëdishka është e mundshme. Kjo është një, kjo është dyta, e tani vazhdojmë atë e treta. Na jena munduar me ato projekte, me atë ribalans dhe me ndryshimin e planet investiv, të regulojmë gjërat kryesore, e cila është vërshimi i ujrave të shiut, në qytetin tonë. Në që tash, do këtë vetëm këto dit ka me dalë dhe tenderi për Karposhin, komplet, i cili imbronta në ujrat në kanalizimin atmosferik, ujrat e cilë të vinë nga Norqa. Na kena tenderu edhe është kryer më tenderi me shtratin e lumit të Norqës, ku
ku ato ujnët të cëtë vinë nga nalt nga Norqa, derdhë me një pjesë të shtratit të lumit të Norqës, në qëtërën pjesë derdhët, se shpohet, do më dhonë, shkon kanalizimi atmosferik deri në rekën e Kurbalijës, si e thojnë, për të kë rruga Prishtinës. Dhe, kena tash kena me të ndëru edhe rrugën Vlezërit Frashëri, ujrët të cilët mblidhen aty nga Lapinca, që mblidhen në Lapincë. Gjithashtu, jena... A janë projekte që i kene hartuar ju, apo janë nga pushteti i kaluar? Disa janë hartuar nga pushteti i kaluar. Pra, paralizon projekte që i kaluar. Ama janë, mos veç pak, janë edituar. Do më thonë për arsye se planifikimi që dhe është bërë atë, ka qenë projekte të cilët janë konë shumë të vjetra, ato janë konë të plunosur, nuk janë marrë më parasysh absolut nga pushteti më hershëm, janë bërë në vitin 2008, 2010, 2012, na e kur i kena bërë ato lëmtimet të cëtë i ceka në fillim, na kanë rënë dorë projekt dokumentacioni, dhe që kena bërë është, edhe njëherë i kena update-u, edhe i kena edit-u, dhe tani i kena mendu se në përmjet kësaj forme, mujtë mi të zgjidhë, gjithashtu na jena në bisedime dhe shpresoj që të arrim një marveshje me qëtartë të rrugës e cila shkon prej Ibrahim Kelmendit, apo elitës të rrethë aty të elita drejt rrugës Prishtinës aqë në domthon direkt në Rekagjë që jena duke biseduar me të që mëna leju që të hapim edhe këtë rrugë. Bisedimet janë pozitive, ka normalisht edhe disa kërkesa nga disa qytetarë ku duhet mi trajtu edhe do kërkesa, po shpresoj që të mimë vesh për shka që ta inkuadrojmë në atë rrugë edhe katalizimin atmosferik dhe të ngrejmë ujrët të cilët ndoshta mujtën më ardhë ende tek shkolla Ibrahim Kelmendi e tjera, të cilët mlidhen aty, dhe t'i dërgojmë në shtratin e lumit të rrugës Prishtinës. Kështu që në këtë formë kena punuar, domethënë që ti zgjidhni problemet konkret, kryesore problemi është ka uji i peshën. Çetri problem, çka është? Është infrastruktura arsimore. Gjithashtu edhe edhe problemi i infrastrukturës të qytetit ku bëhet fjalë për urët dhe vëshimet të cëtë në ndodhin këtu non-stop. Gjithashtu edhe Moravica, në drejtori ri, i cili është tash në Moravic, e ka zhvilluar Moravicën ashtu të tillë që ne mujtëmi të thëmi që jena drejt, me hapat të sigur të shku drejt një qytetit, nga dal, të pastër. Kjo është shumë e rëndësi. Dhe ne kena bërë këtë, dhe unë mendoj se që to produktet duen që të tarti shohin. Dhe mos të lejojnë vetë vetën të abstraktojnë vetë vetën nga produktet të cilët janë reale në teren, në përmjet thashët thëmët të botës virtuale, të kafinez, dhe mos këthejnë në nësop të opozita, po prap të opozita. Qëfar du të bëtë me kanalizim atmosferik në rrugën kryesore të magistralit që është asfaltuar? Nga stacionë autobusave, dele të rruga kryesore të stacionë e kryesore? Si që dinil jo, rruga 15 tëntori është shtruar, në atë formë që ne nuk kena investuar asgjë. Do më dojnë, kjo është shtruar nga me një kërkes shumë të thjesht, edhe pse ka pas kërkes a ma herët, unë e kom pa me një vend që është paracitër një ish ullheqës i një reparti të komunës sonë që keshe kena bërë kërkesa edhe më herët, po, keni bërë kërkesa edhe më herët. Mi, po, kërkesa me shrujtën letra, është letër, ose lijet me një vend, ose gjuhët dukund, ose tjera. Kërkesa si mos këtë follow-up, dhe më thonë, punë për cilës, pastaj edhe lobim për kërkesën, nuk është kërkesë. Thuhet se ka qenë planifikuar nga puteve serbe që të asfaltohet, pavarësisht se kush do të vijë në pushtet. Po, për ata ka qenë që 15 vite planifikuar. Qoftë çfarë shikoj, kjo kontradikti është. Unë këtu në këtë debat kur ka qenë edhe opozita, edhe Ragmi Mustafa, edhe Skënder Destani, pikrisht këtë rrugë e mërshin si arsye e diskriminimit të qeverisë serbe ndaj shqiptarëve dhe më thoshin kurson e bën. Qoftë pra këta, pas kanë pas premtime, pse e pas kanë thonë, që është ose atëherë kanë rrejt, ose tash kanë rrejnë, unë s'pe di. Si do qoftë, por rrejnë. E kështu që, kolaj është me folë, edhe më mundu për mes televizion një shpërndo mesajët, të cëtë nuk janë korekte, ama vështirë është me arsjetu vetë vetën, 12 vetë me qenë në pushtet, edhe kur mës me pasbu. Edhe kur se kam bu. Po, mirë, një pyqit duke qëtë për të dytë. Zëdjalimi, opozita ka akuzuar partnerët e koalicionit, do të APN-n dhe PVD-n, për mënyrën e votimit të kryetarës kuvendit, kryetarit komunës, mënyrën e fsheh. A ka pasur dyshime në mes në këshiltarëve të partnerët koalicionit gjatë procesit votimit? Dhe pse ka ndohë kjo forë? Unë shka përdi epilogu
administrativo-gjyqësor avonën, se ka pas në te dy vjetë edhe me vinë administrative, me anë ministrive përkatëse, edhe me anë të procedurës gjyqësore. Në te dy vjetë, sa kom unë informata, jo vonë përgjegjët që s'ka pas kur farëthyrje ligjore. Për di së është politizuat e kjo, po faktikisht nuk i kum për cilu në gjitha ato mbledhje, po i kum ledzu më ndej vendimet që i kanë pru organet edhe gjyqësore edhe administrative, në më tonë të ministrive për kacë. Që faktikisht aty procedurët kanë qenë krejtësisht rregullta, po sa i përket aty asaj formave të votimit, saj kur dikush vendos me qenë kunder, a je bon ato në cilën do formë, qoftë. Po ma mërmejgja se në këtë drejtim, me këto grupet shqiltarve, njëri grup me 11, tjetri me 10, nuk ka pas, por së aty në pushimeve që në dollën gjatë fillimit gushtit dhe u deshmu shtym ledhja për 7 orë, nuk ka pas dhe i tash edhe besoj që të rebalansi, nuk pat kur fa problemi, një i ta do të vazhdo nga dhe të bugjetit tash, që është dokumenti kryesor i vitit, dhe kjo forë që është me 11 plus 10, 21 këshiltar të pozitës, është stabil dhe nuk ka kur fa dyshimi në asë një këshiltar, asë ka pas, asë do të ketë. Asa i përket regullësis, organet kompetente ka në fjarën e vetë. Se ka pas dështimet seancave? Kemi pas seancës nëse nuk ka bëjt një mlimet drejtore dhe apo? Ka pas kushzime, se gjithmonë aludohen kushzime në këshiltarve, ka pas kushzime këtë dyja... Jo, unë e thash se gusht ka qenë po... Nëse ku e thash gusht, ka qenë ku e pushime dhe ka qenë normale me pas problem në atë kohësht. Parlament Sërbis ka shumë problem në atë periull me bëhë këfarum. Edhe kure kanë shumë njëcën 23 deputet tepër, gjatë pushimeve o problem. Shushë edhe kjo, spesën që ka dishka tjetër. Pra, problemin po është në shku mendja ka amare, sa shkon ka pra, për ishmi konë fantazina. E këta gjithmonë aludojnë atë që ka pasën kushzime, që shumë konë kushzimet, aja ka kushzu këtë, këtë ka kushzu atë. Adi, kjo është larkë seriositetit politikë. Shumë larkë. Shumë larkë. Dhe pas pas në seriositet politikë, që shtu 12 viteve të fundit, në punë, jo në thashë të thëmë edhe në lafologji, e kishmi pas punë shumë mirë, e kishmi pas shpërnguljen komplet të ndalur, e kishmi pas në zhvillim ekonomik, e kishmi pas në projektet të instaluar të cilët neve nuk në kishin bërë damo si uj me reshet, apo Moravica me atë punët të cilën e ka bërë katastrofale 12 viteve të fundi, pëse nuk është mbështetur nga pushteti lokal, pëse është thjesht, është politizuar. Me pas qësi seriositetin në punë, këta që shkanë tash në lafologji, për këshmi pas punë të fantazi. Këta shikëti pozitive nga nga pushtetit për 12 vjetë? Shka shof pozitive? Pozitive e shof një. S'keshmi marë kur kredite. I këshmi aftu bugjetit qatë që me marë që të mu furnizu një një qetërin, s'keshmi marë kredite, se këshmi mujtë mu nalon neve një pushtet me borgjët tek bankët. Gjithë të cilë më në këmë pas frikë. Por, kjo është një pozitive. Në infrastrukturë. Në infrastrukturë? Po. Po, shkëm, edhe puna në infrastrukturët cilë është bërë, nuk është kvalitative dhe nuk është sustain, nuk është e qëndrushme. Nuk është e qëndrushme. Në përshofme rrugat të cilët jënë bërë dhe prapo prishën. Pse e thu? Pse e thu? Në më thonë, punën të cilën e kanë bërë ata, duke me nduar se kena bërë prej loqet e kena bërë ose një plak, ose një shtres të asfaltit, nuk është punë të cilën ti duesh me qmu, se apet në fundi-fundit jenë në për gropa, dhe apet fundi-fundit jenë në për lak, dhe apet fundi-fundit ujtë peshen nuk kemi, dhe apet fundi-fundit neve shiju vite më rralë në bëndvërshime. Dhe më thonë, nuk është bërë kogja, projekti nuk bëhet vetëm në asfalt. Këtë gjë në duhet të kuptohemi. Tash, bugjetit 2017 ka me verifiku pikrish këtë të cilën na e kena thonë si partnera koalicionar edhe para fushatës, po edhe pastaj kër jemi në pushtet, që kena me investu në gjërat të cilët janë në kvalitet të jetës kryesor të një qytetari. Jo vetëm asfalti është një segment shumë i vogël. Nuk mundet më kohën me investu 12 vite 70% të bugjetit në asfalt. Mundet me qenë, atë dikur mundet me qenë, kur unë kam marveshje me punë kryesit. Që atëherë mujtët me qenë, unë e kam marveshë me punë kryësit, atëherë unë 70% investoj në asfalt.
Ama, kur ti e ki në fokus kryesor, qytetarin dhe brengët e tia, shtëpi e shëndetit, ka zonë një mund, po shteti lokal, a ka dhonë bështetit shtëpi e shëndetit? Mirë, është bërë praksa për gjithshme. Po, çfarë gjendje është tash? Maternitetit. A shkojmë këshimi, çfarë gjendje është? Edhe maternitetit, por edhe praksa për gjithshme, a shkojmë këshimi? A shkojmë këshimi punimet të cilën janë bërë në pushtetin e mëhershëm, ku do kohë që janë ato? Që, ju e keni televizionin e juaj, a keni? Para sa viteve është ndresh që ke aneksi? Në aton ku kanë zyret, para sa? Shashu kofët pindojsh në ty kur po bëke shive, e. Dhe më thonë, katastrofë është, jo, 2 vjetë punë, po bëhet, si kur se më paskon 30 vjetë punë. Dhe më thonë, shka, edhe kina investu, po nuk kina investu kualitativ. Nuk është kërkuar puna si pas vlerës e cënë ata e kanë lypë. Organet më bikëshusë të cëtë gjënë kohën. Katastrofal. Ku në nënshkrujtja? Kush e ka nënshkrujt këta në? Po du me ditu në, kush e ka nënshkrujt se u konë okej, okay, puna, kur mas 2 vjetëve, shiju jo hinë juve si kur corel këto në zyre. Mund të lëmë të ota atë pa ditët. Po normalisht të mujtët. E që tash pikrish kjo, është im vete mua, që është jo për procesin tashtë në tonë, po për tashtë me të kaluarën, shka është puna, e që kjo është, të cënë unë nuk e vlerësoj. Nuk e vlerësoj që kur të mësoj Mura Gmi Mustafa, na valla kina bo infrastrukturën e komunës. Unë e thomë, ti ki bo biznis, asë gjithë qëtër. Biznis ka bo gizotëria, me asfalt, me kocka, me plaka, me gypa, që të ne ka bo e, ku gjithë qëtër? Po, mirë, dhe dalimi pak... Zotë Arifi, shpeshere ka përmendur politizimin e institucioneve. Si e interpretoni ju politizimin e depolitizimin dhe toja të institucioneve publike? Në pas do të marim opinionin e Zotë Arifi. Po, jo është që u diskutua dhe gjatë zgjedhjeve dhe vlen një përkushtim gjithë një tanë kohën. Është normal një sferë pak e gjonë. Këtu që ta është një shemull tipik. Unë e ku marë u dhejtën dikull në korrik në altë dysht. Në atë periud, po sa qërisht 88, 92, u dhejtëja ekskluzivisht ka qenë në kuadrë të ka qenë e kuadrëve të Partisë Socialiste Sërbe. Periuda e ardhjes Miloševićit në pushtet. Ku ka dominu, faktikisht, prej një periude pas Ramjes Rankovićit, plenumi 4, ku kuadrat shqiptare kanë u vheq Preshevën. Ka arë, do më thonë, ajo një periude, dikon, e pas viteve 80, pas demonstrateve në Prishtin të 81-shit, e mandej deri në ardhjën e qeverisë Miloševićit, u vheqës Miloševićit, ku ka qenë një rënje rapide e pjesmarjës shqiptare. Apo një defaktorizim i shqiptarve në uheqen e komunës Preshevë. Se Mbujanoc kanë qenë total jashtë rjedhave shqiptarë, faktisht s'kanë pas kur farqasje, asë në organe shtetërore, asë të komunës. Dhe prej 92-shit e deri në 2001, e thash pak më parë, komuna ka qenë një bashkësi lokale. Pak ma mave, pak ma gjonë, po jo shumë larkë për i bashkësis lokale. Se s'ka pas as kompetencë shkolla, s'ka pas kompetencë shpine shëndetit. Edhe shumë disa subjekte që janë me rëndësi etike për komunë, për pushtetin lokal, për qytetarë drejt për drejt në këto vend banina, po në këtë komunë. E tash, 2001-shi fillon këthesë. Po zashështë 2-shi, 3-shi, ku përmendë sa herë, kur na kemi pas 2003-ën me 8 milion euro investime, që o rekordi, do të kësha shpesu që shpejtit për sritit. Po në që këtë periud, që e patëm të 90-12 gjatë fungët, ju e dini se investimet kanë qenë rrëth 1 milion euro, 1 milion e 2-300 mi, se kanë mëri kur 1 milion e gjysë. Në më thonë, prej situatës kur kemë pas një maksimum, një rekord, erdhëm në një periud ku investimet për një me kanë qenë minimale. Edhe atë që ka kemi vlerësu degradim total i pushtetit lokal në Preshevë. E tash, kem pas seri të seminareve, të ndimave që kanë dhonë organizatat dërkomtare në aspektin e resurseve humane, pregaditjes profesionale
të administratës, po dhe të pushtetit lokal këtu në Preshevë. Edhe ka qenë një ngritje permanente. Edhe mërë me mërë tash, preja se i situate të viteve 2002, 3, 4, 5, pikrish për shkakqashqës së politizimit, gjitha të kuadra që kanë qenë dhe në të momente në veqe, shumica dërmuse total jënë marginalisu. U favorizu një grup e cila në të momente ka qenë ose praktikanta jënë marë, por që s'kanë pas vende transishme në pushtetin lokal. Dhe tash, se sigurisht do të kemi dhe qashë në bugjetit, është katastrofë me lexu raportet e Ministrisë të Financave për bugjetin që u përgatit për vitin 2016. Thjesht do të thotë, ka aso vërejtje që na kthejnë në një situatë kur ku fillu unë, edhe për këtash jom e kom një pasqyrë se situata është edhe më e rëndë se sa ajo e 92-shit. Ku ti tash prap dush me lypëndim prej tjerve, anë vend që ta kemi këtë kalume, se ka pas shumë dim të madhe të faktorin ndërkombëtar me seminarat ndryshme, me i përfurcu resurset humane të komunës Preshevës. Po pikrish për çështje të politizimit edhe të favorizimit të një subjekti politik edhe marginalizimit të subjektit tjetër, nuk janë shfrytzuar gjithë ai kapital që u vënë në ngritjen e tyre, jo që su shfrytzuar, po janë qitë jashtë rrjedhave, edhe na tash faktikisht kemi ardhë situatë, në to që ja tash, 2-3 mujtë, që për shkak pushimeve dhe një pjesë në shtatë dhe bojkotit, ama kjo momenti, unë jom trishtu, kure kum ledzu raportin e Ministrisë Financave për përpilimin e bugjetit të vitit 2016. Gabimet aty janë trashanike, e pa me imaginushme është se a ka mund një kryeshef i financave, edhe ata bashkëpunëtor që i ka pas, me e kalu një bugjet t'il. Edhe këtu tash kanë me pas, unë po mundon atë shka nga anë është atë shka mendimu. Po ka me qenën një me jash zakonshme gjitha angazhimet që duhet mi pas administratët e tashme, këshili komunal, kryetari, për bugjetin e 2017. Punë jashtë zakonisht madhe që me te i kalu këtë kriz momentale që e ka. Se pasojët që është shumë, mullë me qenë afatgjatë. E me të fakti, në pikimi kufizimet. Nëse qerdja edhe shkolla fillore i Ibrahim Kelmendi kanë arrit në këto 3 vjetë me fitu një leje për, apo një pëlqim për me parë një punëtor të ri. Administrata ku është këtë koncentrume, kuadrët që i ka komune, nuk ka rritë asë një vend me marën prej Ministrisë Finansë. Me i binda të se, nëse ka vdek dikush, nëse ka shkun pension dikush, nëse dikush e kalon punën, dhe to njerës që kanë qenë, do më thonë me pozicione ekonomist, jurist, apo dhe një kuadrë, qëtër i rëndësishëm, inspektori i arsimit, do më thonë nga profilet e arsimit, edhe nuk kanë arritë të 3 vjetë me marë leje pëlqim që mu zavendësu me persona edhe kuadro adekvat. A jonë vrejtjet këtu në veç periferik është kjo. A kanë qenë penges masat restriktive qeverisë për punësime? Po, ama nëse kanë egzistue edhe për Ibrahim Kelmendin, edhe për këtë entin parashkollor, nëse ato kanë mund nga një me marë, po barem një 3 o 10 administrata, mos pa shumë, se kanë barë asë një. A, qashën e bugjetit, që e kanë përpilu 2016, se 2015 s'kemi mërit me këshyrë, o, shumë serios, ju duhet një pun e jash zakonshme me të i kalu atë problem që e ka kriju ajo uheqe e ma parshme. Pra, bazë është atë që ka përthu politizimi. E tash, ma merë, kjo përgjithsia është tash e kësaj uheqe, është normal fështirë me anullu komplet. Por kjo shkon është një proces ingat gradual, që duhet shumë seriosisht të punohet këtë drejtim, që primare tjetë me i rritë kapacitetet e administratës komunës, të gjithë institucioneve të pushtetit lokal, edhe aty, ajë njeri që e din punën,
Normal, më nëskish ka këshyra, i takon sej partia, po duhet mja njoft punën, mja pranu kvalitetin, zotësin që e ka, edhe ajo më konën prioritet. Se kjo që ka ndodhë, është një mësim që pasoja tila që ka në qenë shtirë të rikoperushme, duhet shumë thellët me ndohët u veqe e tashme, që në tardhën gabime tila më së përsritë. Zotë Jarivi, që farë do të totë depolitizimi, nepotizmi, sepse ka pas akuza dhe për punësime me kontrata në vepër? Mm-hmm. Shikoni, kontrata në vepër nuk lidhët me depolitizim apo me nepotizm. Do thëtë, për mua, o shemë dhe ma e mija Gjermania, në këtë drejtim, të depolitizimit, apo të politizimit, që është nuk gudzon me qenë. Do thëmë për jabisi shemë. Jemi larë Gjermaniste. Po, nuk është a jemi largë na, është puna në më në sa po dojmë avansu vetën në drejtim. Në është qështja jo, në atë si për trajtojme këtë dhe sa pështim në funksionalitet, sa më shpet me arrit atë nivel. Në nuk du të me këshyë gjithmonë në ena largë tjera, që është një qasje pesimiste ndaj probleme, është du të me konë njëri optimist dhe me ambicje që me arritën që ato standarde. Për shembull, në Gjermani ekziston ligji që në administratë, çfarë do kohë që është në nivelit qendror apo është në nivelit lokal, nuk ka mundësi tjenë punëtor aty përmrenda saj të cilët janë udhëheqës të partive politike. Shemo, ja visi shemo konkret këtë. Gjermania është qështu, të mundon, normalisht, ka drejt më konë votus, normalisht ka drejt më qenë aktivist. Absolut nuk është problem. Mi po, udhëheqës i një subjekti politik, gjë, cila në Gjermani më do këtë egzistojnë bi 103-14, më do këtë së di pëshmirë, nuk gudzon me qenë. Thjesht kjo është një rregull që ata e kanë implementuar dhe në këtë formë janë munduar institucionet publike dhe administratën të cënë e kanë me depolitizuar, mos me leju që të politizohet dhe të mirët merita njerëz, për të shkojë merita të njëra apo të tjetra parti. Për mua kjo është ideal, për arsye se këta e kanë krijuar një brand, një të vetën e kanë. Apo ndodh këtu brand tek ne? Më fal, këtu është pyetje domethënë, një partia është qyteti, komuna apo shteti? Nuk është partia në pyqe. Kërkush shpakica me siguri në trojë tonë shqiptare dinë se Angela Merkel është kryetare edhe e CDU-i. Shpakica, në kush e di CDU-i, në kush e di SPD-en, vetëm njerës të cilët miren me këtë. E dinë se është kryetare e shtetit, kryetari i komunës, kryetari i republikës. E ka bërë vetën në standardi e cordës. Po kejtë shkojnë ato, pikrisht janë të ndërlidhë njëja me qetërën. Në këtë formë, unë mendoj që duhet të funksionë, duhet të minisën të gjitha fushët të punojme. Njën nga të është edhe depolitizimi, njën nga të është edhe nepotizmi. Me këtë pushtet, unë së përdi a ka nepotizm, duke, qoftë se ka të rego. Unë së di, unë asë një familjarë se kam të punësurë, asë në administratë, asë në institucionin publike. Gjë, cila është nepotizm në qoftë se të kisha pasu. E kështë që në edhim nga pushteti kaluarë, që edhe haptazi në këtë vend që të haptazi, është thënë që shka, shumë normale, mi pasu në familjarë të mi, mi pasu në njerës të mi, unë i thëshë në mabëse nepotizm, aja thu se koptoj këtë fjallin nepotizm, e ndoj këse familiarizm është shka qëtër, nepotizm është shka qëtër, më honën, është prejër këtu se është shumë normal nepotizm, të ne nuk është normal nepotizm, a nuk ka nepotizm. Opozita ka akuzuar për nepotizm qëllë komunal? Po, me kanë. Kënë drejtë krye shefit të drejtoratit për çështje banesore? Po. Shka është nepotizëm atë? Njëra është këshillë komunal? Shtetari këshillë komunal do të kontrolloj vlau me ti. Kështu të pakten ka deklaruar mos do më thonë, në këte studio. Po citoj gjithmonë opozitëm. Po të spjegoj, do më thonë, një antar prej 13 antarve të këshillët komunal, e cilë e ka në vot në këshillë komunal, e cilë është përzgjedhur në mënyrë demokratike për mbrenda partijës të ti, për me qenë antar i këshillët komunal, e ka problematik me kontrolu vlaun e vetë, apo shka, apo ka interes të konflikti me kontrolu vlaun e vetë. Pro, dhe më tjerë nuk e kanë këtë problematika, është është? E pare, edhe dyta, unë e mendoj që ke aludim, është shumë i thesh, në kina disa persona, nga po shteti i maherëshëm, në komunën tonë, të cilë gjemë vlazni edhe ponojnë atë. Një është udhëheqësin e reparti, vlavin e vetë ka pjesë të udhëheqësit të ti. Nga po shteti i maherëshëm. Kështu që shpeshë, këmë thonë, mos gjuni me gërëz kur jetë duke jetuar një shtëpi e gjamit. Ata mës pak të i kanë drejt me folë. Për që këtë pikë, ata mës pak të i kanë drejt me folë. Kur që janë isin, pite kabineti i
kryetarit më hershëm, e shkojmë të gjitha shërbimet, shkojmë një ka një edhe institucion publike, e shohmë tani kush ka sa familjar në ato vende, mu më akuzu për nepotizëm, kjo është çesharake. Çesharake është kjo se domethënë nuk ka kur një farë bazë, ti mu më akuzu. Domthonë kur ti e ke bërë këtë në mënyrë flagrante edhe ekstreme, edhe kjo është shka shumë gale se na jena të fortë me këto. Domthonë kjo nuk shkon kështu. Kështu që nepotizmi, depolitizimi është njëra gjë të cënë preki kryetari në lidhje me buxhetin. 32 vërejtje në programim të buxhetit që kena pasur. Unë kam qenë këtu në emision kur e kam shpjeguar këtë. 32 vërejtje nga Ministria e Financave. Ti pyetë a ka qenë problematik punësimi i ri në administratë komunale ligji restrukcionit për punësim. Jo, ka qenë penges programimi i buxhetit pikëse pare, se ti ki me kërku për Ministrisë Financave, e cila e ka një komision të vetin për me leju punësime pasi që ti japë direktive Ministria Pushtetit Lokal. Ministria Pushtetit Lokal e shete arsyshëm që me pas punësime dhe jep direktiva komisionin. Komisioni i Ministrisë Financave në kuadër të Parlamentit Serbisë e merë parasysh kërkesën dhe të jep lejen. Ministria e Financave është gjithashtu të kontrolon edhe buxhetin. Dhe kur kam qenë unë në Ministri të Financave, pasi që e kena marrë pushtetin, se para ru ka qenë dhe Ministri të Financave dhe Ministri të Ekonomijës, pikrish kjo është thënë, smujtë mi odhon ju veleje se ju ma ispari së përdinë me programu që 10 vite buxhetin, një që një vjetë, po që 10 vite së dinë me programu. Edhe kjo është arsyeja pse neve punëtorët në kanë vdekur, mrenda viteve të fundit, dhe kur s'kan mujtë më zavëndësu, gjithë e cilë është shumë normale. Kur të vdesën një punëtor në një shërbim së në ndalmi në pushtet lokal, pse ka vdekë të kush, a i do të zavëndësohet. Do të mund zavëndësohet tani? Po tani do të zavëndësohet, në dashtë e këtë të ceki. Ne që është për ministrijës, në falni, për komisionit të cënë e ceka pak mërë, cilë e lion, vetëm i kina marën një vendim fillestar për punësimet të reja. Më vetëm e kena marë, në kjo është një vendim të cilën neve në i kanë pru. E shash, kjo vazhdonë, se në kemi nevoj ma shumë se sa vetëm atë të cilën neve në kanë leju dheri me tani. Kështu që kjo është e qasët të cilën e kanë pasat amëherët. Jo profesional, shumë tendencios, shumë të politizuar, vetëm duke shikuar radhët e vetët të inkuadrojmë në punë, edhe pse zdo me thonë se kanë qenën profesionale, hajtë nërë s'ka gale, e kumë rahatu aktivistin tem, në këtë formë kanë shku, e tash këta neve për në akuzojnë, kjo është që sharake. Mirë, në radhën e shkues do të bëjmë një hapësirë të shkurtë të publicitare, do të kthehemi në pjesën e dytë dhe do të flasim për atë, besoj që më shumë t'ju intereson. A ka plasaritje në mes dy subjekteve politike apo koalicionit qeverisë në Preshev? Vetëm pas pak rikthehemi. Ndërora të lishkuës që jemi rikthyer në studio, në këtë emision të Drejt për Drejt, ku cuar janë kryetari i PVD-s Riza Alimi dhe kryetari i Alternativës për Ndryshim Njerit, kryetari i Komunës Shqipërim Arifi. Në pjesën e dytë, ashtu si që thasht, do të diskutojmë për thashërthëme, spekulime, si do që të quajmë, rrëth plasaritjes e koalicionit. Zotë Alimi, keni qenë në shkruës i marveshjes dhe po qarkullojnë ditëve të fundit, po ndoshta qenë nga konstituimi kuvendit për plasaritje mes partnerëve të koalicionit. Sa që ndrojnë këto? Po, unë kam qenë në shkruësja se pjesës ku dy kryetarët e partive i kanë formulu parimet e punës koalicionit, parimet basë të në ndërtu koalicionit, e mandej kryetarja Degës Preshevës Ardita Sinani dhe në kryetari Alternativës e kanë nëshkrua marveshën e ndërtimit koalicionit pushtetit, për faktisht marveshën për ndërtimin e institucionet për pushtetit lokal. Të jashtë zidjet kadrovike, vëhejtës. Pak e thëmë, se përshkacit që edhe i përmendem, ishte një banesa gjë që në vend fillim të gushtit të realizohet, të realizohet fillim shtatorit, përshkak pushimeve që këshim fillu, po edhe përshka kasaj vonesës fillestare prej një muje gjysa, dy gati përshka këtë me procedurave administrativo gjysore që u duhej të u ipshin përgjegje për ankeset e parashtruara lidur me procesin zjedhor.
Tash në pari, besoj që dhe tash e sqaru, se koalicioni që u formu ka qenë i vetmi i natyrshëm. Qëfar do variant tjetër, do të kishte dëmtu seriosisht tan imazhin që PVD dhe APN e kanë pas gjatë fushatës para zëvore. E tash, gjatë punës, çdo punë serioze, edhe brenda një partije, brenda një subjekti politik, po edhe brenda koalicioneve, po sa që shkruar shjala për tanë strukturën e pushtetit lokal, të cilat gradualisht për shofim janë rritë, krasim ma që ka kem pas gjatë viteve 90-a, o marë, më thonë, përgjësi shumë serioze që kanë bëj me fatin e qytetarëve të saj komune, dalin dhe problemi, normal. Po, gjitha ato, në kuadrën dinamikës që njerë më ispari subjektet e trajtojnë, njerë debatin e hapur, me dialog të hapur, argumente, kontra-argumente, e njëta nuk ka se një, nuk mund, s'ka qysh ndryshe mos të aplikot, edhe kur është pyqe koalicionin këtë rast të dy partnerve. Onë diskutimet që në tapërë, argumente, kontra-argumente, tankon ka, po o me rëndësi se në bisundon ajo që është kryesore, respektimi i vlerave të marveshës njëra saj parimore që e kemi nënshkruve, kanë shkru dy kryetarët e partive, po edhe pjesës tjetër konkrete që mandej ma vonë, o në shkru edhe u publiku edhe o vonë për opinion. Kështu që thjesht unë kom pas rras aty këtu, këto ditë në dëgjoj, ose diçka operime me gjysën të vërteta, ose edhe krejtësisht pa vërteta, po vetëm u marën se ai telefoni prisht. Një, unis një ide, po ajo në fund ka dalën, jo as gjyse ides, po ka dalën ajo në fund më ndaj krejtësisht e kundërta, po e them se ma tepër se sa, ajo që çdo parti njërë më ispari, i ka gjatë punës vetë, edhe, më së tem probleme, po, natyrshme jo në dalin edhe kur njerëzit edhe konfrontohen pse kanë ide të ndryshme, edhe koncepte të ndryshme, po s'ka se si mos ket edhe në koalicion dy partive, ideet që kanë njerë mund mu konfrontu, po me rëndësi është finalja, kur balafaqohen argumentet, edhe epilogu del, ashtu, si e thash pak më parë, në frymën e marveshës që e kemi në shkru në fillim të koalicionit. Në më thonë, pos kësaj dinamikës të përdiqme, vrullit punës, edhe në kuadrët ati vrullit punës që mund me dalë probleme, por cilat në vazhdimësi edhe zgjidhen, a ka pas probleme e që janë zgjidhur? Unë po thëmë vazhdimësi ka. Është një cy gjatë punës, e themë se edhe aty ku një institucion e ka shemull drejtorin e vetë dhe ka kompetencën me uheq, brenda kuadrave aty edhe të një partije dalin probleme, ideje të ndryshme. A ka pas probleme? Po mos dalin atër, ja s'ka pun heq, ja di shka o të një diktaturë e njerëzit skunzojnë nuk konfrontuhe. Po me rëndësi është konfrontimet mos të blokojnë procesin, mos të rezikojnë themelin e marveshës. Kjo e rëndësishme, që puna me hecë. A ka pas të atila që ka rezikuar marveshën? Jo me rezikuar marveshën, jo. Po ka pas, do mojnë gjatë dinamikës punës, ka pas mendimet ndryshme, konfrontime mendimeve ndryshme, po me rëndësi se ato në vazhdimësi, nuk dënjona ka mund me dalë ma tepër në sëpërfaqe, dënjona ma jo. Dhe për ndë njërën që u konë ma interesant edhe njerëzit mas interesimit që e ka pas mester ma dhu, mi dhonë dimenzione ma të mëla, a ndë njërën nështë u konë hisu vrejt. Pra, në këtë aspekt, gjatë punës ka qëndrimet edhe të ndryshme, po thomë, është me rëndësi se ka gadishmëri që në se cilin punë, se cilin proces, edhe kur ka dalime në koncept, dalime në qëndrime, po arrim që ato mi finalizu që procesi mu zhvillu edhe marveshja me vazhdu mu realizu. Kjo me rëndësi. Larivi, dhe tot ka pasur debate se përket qështës koalicionit? Hasan, mu zë bënd tendencios,
Po debate, është ndodhur dalimi, po ndodhet tendencë. Jo, nuk e thash, ka pas probleme teknike për brenda punës. Po mirë, debatet konstruktive që kanë rezultuar me fuqizimin e marrëveshjes. Si bën tendencioze, s'e thënë se. Po zot dalimi. Shiko. Po, ale. Çash, ç'është dëgjomu? Ç'është? Po bën tendencioze. Problemet të cotrijën, problemet të cotrijën brenda punës janë të natyrshme. Ti kemi pas gjithmonë punë, unë mendoj ne kemi familje. Ti kemi pas në familje probleme të cilët rrjedhin nga vetë procesi i punës, ose nga atë të cilën ti synon si familje me shku në një drejtim apo jo. Mirë, unë nuk tha që ka pas probleme që kanë rrezikuar. E thave që u morëm vesh, ama, pyetja është çka tjetër. Gjëja e cilën neve na ka bashkuar është pikërisht parimet programore të cilët ne i kemi shumë shumë të ngjajshëm. Domthonë, ajo është gjëja e cila është kryesore edhe motori i cili neve na ka mundësuar përmbrenda një rekord kohë në këtë nivel Serbisë me bona koalicioni, përmrenda 2 ditëve, këtë nivel Serbisë nuk ka ndodhë kjo. Pse? Se ka qenë e natyrshme, si që tha edhe kryetari BVD-s, që me bona një koalicion të tilë, për arsye se pikët programorë në PVD dhe në alternativ, ka qenë shumë të ngjashme dhe është gjithka e cila është shumë shëndosh. Për arsye, gjërët e cilët tani janë teknike nga procesi i punës, nuk mujten këto themelet, pikët programore dhe vlerët të cilët na po mundohemi të implementojmë përmes programit edhe qeverisës tonë të përbashkët, nuk mujtën çështje teknike dhe probleme teknike përmenda procesit mi lëkund ato, absolut jo. Shikoni, unë kur kumë ato para 3 apo 4 vitët tani mi boj, atëherë është për folë se po prishet koalicioni mes PDSH-s, BDL-s dhe RD-s. Edhe unë kur vishna verës të në pushime, ma herë, non stopu për folë, kja në përnejat e ndryshme shoqënia po familje. Më thonë, ne kemi në tendencë gjithë një të bëjmë gjërët brutale, ekstra dhe ku e diqka. Nuk, realitet është se koalicioni jonë, edhe pse, si që tha kryetari, që kemi qëndrime të ndryshme për një problematikë, gjë e cila është shumë normale. Por na nuk koqit më në atë, na shkojmë më larg, edhe shkojmë edhe thonë, ok, shka është zgjidhja, në këtë problematikë shka është konkret zgjidhja. Na jena shumë pragmatik. Dhe për këtë arsye, unë nuk mendoj që duhet të lejojmë vetën të hymë në debatë të kafeneve dhe të botës virtuale në lidhje me koalicionin, që është si të cilët i në tekët, shkruje diçka një Facebook status, o prish valla, ne e së shumë, jo valla si shprish, përbëjmë dryshe, apet, e kujë diçka, këto nuk janë në referencë, nuk do në qenë referencë për njëve. Referenca është punat të cëndjena duke bërë në mënyrë të përdiqme. Koalicionin që është duke implementuar programin vetë ndalë nga dalë, shumë ka dalë, ama shumë sigurt në gjitha institucionet të cilët i përkasin komunës. Që kjo është e referenca? Në referenca është punën të cilën duke bërë. Atë të cilën thash më herët që i na duke pregadit, jo pregadit, po kena 300 milion dinar për vitin e arshëm, tash aktualisht, thithje për projekte nga ndërkombëtarët apo ministritë të ndryshme. Që kjo është referenca, nuk është referenca gjithë se cilë që ajin tekët, hajde ti në Facebook një atë natës, shkruj diçka bla bla bla, edhe ta në kuku valla tha këtë që po prishet, edhe shka që e tha. Pa mi, Facebook është... Shiko, une të garantoj një, dvetni që kanë këto mundësime, thonë që prishet apo nuk prishet një koalicion, jënë gjithmonë kryetartë, une edhe do të realizohë. Për neve, është qartë që ne kena me shku më shumë se një mandat në koalicion. Unë e s'pëdi, shepet diskutojnë, musulloni mo, stay cool, kja ka me kalu shumë cool. E në qëfë që me ndonë të kurse, për një akt teknik, gjithë të cënë në këna pasna, para 2 apo 3 jave, për një rast, i cili ka qenë, dhe më thonë, komplet... Shtëpia shëndetit? Po, me një zyre, tjera, që është eksagjiru nga një televizion, pseudo televizion i cili ekziston këtu. A o zgjidhë është problem? Po, e normal që o zgjidhë. Shumë normal, a keni pa ju prononcime për nga ona ime, po në qëndrime nga zotërizau në lidhë me këtë. Jo, pse, se të ngonë kjo... Mirë, qëndrime ka pas nga shtëpia shëndetit, drejtore dhe zëvën drejtore. Ja, unë pëtash, a ke pa ti qëndrime, apo prononcime nga kryetarët e partive në lidhë me këtë. Ska pas, shapu gutë në me thonë, valla që ku bo kja për një zyre, e, na nuk jena PDSH, nuk jena BDL dhe RD, të cëllë për një zyre të latë, mendojmë për do një rekonstruim të koalicionit. Na nuk jena ashtu, na jena pak ma thellë, pak ma parimor, edhe bojmë politikën tonë, na që shmendojmë që duhet bëhet. Dhe kështu që, unë apel po du mi bo, të gjitha tërve qytetarë, që mos keni frikë, dhe të rizavë dhe unë, i nësikur se ai
Aja, si thonë, klipa, ndeti, ndeti në më shonë, në e qojmë të para. Dhe koalicioni është ashtu i tilë. Në kena hinë këtu, jam e bo loja, edhe për interes. Në kena hinë këtu me që proceset e para, me zhvillu jetën këtu në komunë, me dhonë hapsir trive tonë, me jetu, me ndërtu një perspektiv këtu. E që ta në kena hinë këtu? Në për një zyrët lotë, për një muabet këto opozitës. Shapo me ndonë jo, i lojmë këtë punë? Në hajna serios në këtë punë. Ama kush nuk është serios, jonë, këta pësojt analistët virtual, këta opozitarë të cëtë shpërndojnë, thashe thëmë për mes aktivistëve të tërë, këta nuk janë serios dhe nuk ja dojnë të mirën këti vendit. Shka do kofë që thonjë? Nuk ja dojnë të mirën këti popullë, shka do kofë që thonjë? Po kjo është roli opozitës. Po nuk është roli opozitës, roli opozitës është me kontribu në proceset. Po Ballkani, mi, që kemi të përë. Shiko, që ta nuk është arsjetim kjo. Jena në Ballkan, vallahi çshto jena. Po kështu ndodhe vetë te rajoni. Po sa shep. Roli opozitës. Sa shep. Kështu, çfarë po ta bisi shembull? Veç një shembull po ta bij çfarë është Hasan. Nëse mirë, është se çfarë shngon. Hasan, a ja ke shtruar ndonjëherë çto, a ke guxuar ndonjëherë çto pyetjet me Jaborak me Mustafës në kohën kur ai u kon 12 vjet këtu? A ke guxuar? S'ke guxuar. Po. S'ke guxuar. Sa unë atë kur jam kon këtu në debat Hasan? Po. Kur ka dalë për jashtë, ty e takozoj kë. Ty e takozoj këtë që ishte kështu bla bla bla, edhe do las pa fol. Ty as kaj, ma tani me stilin e vet. Po çfarë ndodhi unë dashat them se s'ki guxu. Jo. Fole pasi për politizim. Hajde ta fol me politizimin pro. A ki guxu në çka të fol ti më çast në pushtetin e mëhershëm? S'ki guxu. Tash guxon një fri. Jo, ki shumë guxu, a kemi bërë gjitha pyetjet, kurrë. S'ki bo. S'ki bo. Mirë, ti s'ke qenë këtu, besoj që ki bërë. Jo, unë ta garantoj se s'ki bo. E dim natë gjithë se s'ki bo. Unë pse s'kam qenë këtu këtë. Mirë, tash nëse bazohesh shaton tjerët, atëherë mos din kundërshtim me vetë, ose ju po thoni në anën tjetër se duhet të ndëgjojmë këta shatëmat. Në anën tjetër po bazohesh tek ato. Apo jeni natë shoqë? Jo, po vjen, unë dua të dua ta personalizoj këtë debat. Pyetja, shikoj, është pyetja domosdoshmë. Ju duhet të drejtoni qytetarët se është pyetja që ndajna të hapur. Problemet të cilat ndodhin në jetën tonë, a është koalicionar, a është zhvillimit, a është institucioneve, është diçka shumë normale. Ne nuk kemi koalicion artificial. Ne edhe këto probleme ti trajtojmë në mënyrë transparente. Si mshemi. A vdi këto tregti të cilat i ka bërë pushteti më herët. Ku ku mos i kallzoj, ku më qit në mendem, ku më bëu këtë, ku më dhon këtë tender aty këtu ashtu. Nëse bën kët. Ne jemi shumë transparente, edhe unë i trajtoj këto gjëra shumë transparent. Edhe e lejoj, edhe më vjen shumë mirë. Mu kon me mua të hapur. A është kritik se na këtu po folni çtash? Ama nuk është gjithçka perfekt. Në kena gabime, në bojmë gabime. A janë shumë normale. A ma duhet më konë burë, mi thonë ato gjërët. Jo mi mshe. E unë për këtë arsye, unë nuk në nëshmova ty, unë dasha me thonë të me këse ma herët s'ki guxu, se duku shqetës ta kali ju. Jo, ama, tash nuk është problem, se kena kriju që tërë atmosferë. Na kena kalu prej një atmosferës të izolimit të komunës e Preshevës, nga kryetari ti, me një politikë nacionaliste ekstreme, në një fazë, edhe në një atmosferë politike, e cila është hapur për investime, e cila është bërë urë mes Shqipërisë, edhe mes Edirames, dhe mes Beogradit dhe mes Vučićit, e cila krijon atmosferë e bashkëpunimit, e cila mundet përmes kësaj me tërheq investicione dhe donacione të ndryshme, dhe me kriju projekte këtu në luginën tonë, edhe në komunën tonë, për të mirën e pasardhësve tonë. Unë s'pe di çfarë shans këtu keqe. E pse na të flasim non-stop për koalicion? Se koalicioni nuk është pyetje këtu, është procesi që është duke u bërë. E që kjo është atë që qytetarët, unë du këtu haptazi, më thonë qytetarëve, rreni rahat. Hiç mos keni frikë. Gjithçka është u hec sipas vijës, sipas planit. Shpresat nuk humbin, kanë më realizu, pa kurrë ndonjë problemi. Ashtu që shikojmë thonë se kemë më urdhëzuar çet pushtet, që ashtu kemë thonë se kemë zhvilluar kët pushtet. Pa kur një problemi, edhe nuk e lojmë reziku nga askush, ama absolutisht askush. Zotë Rizau është motikon politik. Shumë motikon është politik. Pa. Dhe tash, unë jam shumë shkurt në politik, po pikrish kjo neve në kombinon, dhe në bon më të fuqishëm, si dhe mos ndaj këtynve të tashë themeve. Këto në bon edhe më të fuqishëm, edhe për këtë arsye nësot kena akto, mi të regu njëzë se, hej, rahat rënik, kur një problemi nuk është. Koalicioni është në vi, kur ma në vi s'ka qenë, se ato të cëtë të i bëjnë, pësoj do sulmen, ato vetëm e forcojnë koalicioni. Edhe e japin hapsirën për me punu edhe ma shumë. Kërgjë e qëtër?
Për ta qesh i bindur se pyetjet edhe Rakib Mustafa sa gjithë. Si gjuha san lekë. Mirë, do ta gjem nga arkiva, qoftë për korrupsionin, për çfarë të intereson? Leje me. Shkruaj pyetjet, do t'ja bëj në emision. Hajde, hajde. Shkruaj. E ç'ashtu? Po. A guxon mja bon çetën? Po. A mos dvjenën çetën? Po ç'a fjalë që shkruaj pyetjet do t'ja bëj. A ja ki bon në emisionin e fundit? Po. Çka? Ai kam thënë a ki lëm borxhe komunën. A paske myt valla ti, ç'tash ku. E paske myt pse ke thon borxha, thajë. A ç'a bonet ai besorët ti? Kur e beson më shumë, mu që po të thom që kena lorë... A po qëroj pyeqet njësë procedurë penale për keshë përdërimet? Po, a ki guzumi thonë ati, se mos ki boti do një shkelje penale që të njësë do një procedurë. A ki guzumi folë ti qëtash, i ki thonë, ama i ki guzumi thonë ti në 12 viteve të fundit. Po, i ki më pyeqet. Zube ju me thonë, mare, ka dalë qëtash. Ketë që informu. Reshtë rend, folë drejtë. Ja, ketë që informu, kretar. Keqë informu. Mirë, besoj se nuk do ndikohesh nga thashë themën. Zotë Jarimi, a ka pasur probleme të tjera? Mas pak të bëhu në ojësën, dhe mu së të mirë. Mirë, nuk besoj ta personalizojmë këtë debat. A ka pasur probleme të tjera të natyra ndryshme që janë zgjidhën frymën e konstruktivitetit? Probleme koalicioni ka të nkohën. Ne thamë se probleme kanë lonë balë edhe ato pushifët duhet me zgjidhë ta pa tjetër gjithë që kanë marë përgjithsin prej kryetarit e gjithë. Kuadrat që vinë, kuadrat kjerarkisë për shtetit të kanë kalpun të madhe, që faktikisht unë thashë se gjatë punës ka problemet ndryshme. Ky që o dalë për opinione që pak e shumë ma tepër i ka interesue një numrit saktum të njerëzve ose të opozitus ose analizve, por ka normal, e thashë se gjdo dit për gjdo pun ka qasje ndryshme. Edhe ato normal harmonizohen, dë njerë më shpejt, dë njerë më nga dalë. Po këtë e të natyrshme, së përshofë rëdhësaj, nuk ka në një teme e veçantë kjo për mu. Mo, me rëndësi, punë ka, se ka problemet mëlaja, situata ma e rëndë, kur së konë, në kemi thonë për atë zjedhve këte, kur në kalumen, unë sa mbaj men, situatë më delikate, më të shtirë, komuna Preshevës nuk u konë. E tash, ka një qasje tre, zdi sa po arrinë mu plasu, sa po arrinë mu pa, është edhe koha në është të shkurt, po dalim ka. Kur për thëmë ka dalim qasje, duhet të potencioj këtë element. Kryetari Komunës përmendi ato aktivitetet që i ka janë këtu zhvillue për punën e infrastrukturës shkollore, që është gjendje shumë shtirë. Edhe kjo është një risi, se në kejtë këtë kohë, përveç aty në prej 100 dhe 105 milion të pozicionit trupit koordinus, jetë e tjera shumë pak simbolike kanë qenë që janë realisu. Këta këmë thonë saherë që trupi koordinus në një mënyrë, po së tërshish komunën e Preshevës, e ka këthy në një gjendje të parazitit. Se ato mjetët e trupit koordinus por jedhin, po pikin, drejte, vesh me hapë gojën edhe, po bitisët proces. A jo me u angazhu, mi pa tenderet, me konkuru, me pregadit para prekesh projekte, që lyp pun, lyp angazhim, këtë drejtim edhe zyrja e përbasht Preshevë, Bujanos dështoj, rratë parë përshkak Preshevës, se mas pari Preshevë e ka ndërprej financimin, më ndej edhe Bujanosi. Ideja e USAID-it Amerikan dështoj, se aty i tyre ishte aj koncept të hapim zyrën e përbasht. Si kur për i nati, u hap zyrja përbasht, u hap zyrja dhe në Preshevë, tonë. Mazi u hap kjo e përbashta. Edhe, faktikisht, ajo që ishte e përbasht, era, betën këto të cilë pushifët. Ajo Bujanosi ka qenë ma e sukseshme, për shumë e arsy, këtu në Preshevë i pam rezultatet. Hiq, a shofti një element? Nëse duhet analizë të avrejnë. Në këtë vit, raporti Preshevë Bujanosi është shumë ma i volitëshëm se që ka qenë 3-4 vjetë e ma pashme. Te gjitha ato donacionet që po jipit bizneseve private. Ka qenë raporti dikull 25 me 11, tash është dikull 23 me 16-17. Do më thonë pjesmarja Preshevës veç o rritë. Edhe pse koha shkurt ka qenë për pregaditje, po kryesore o rritë. Vitin tjetër, sigurisht, halo ma i voleshëm kë raport do tjetë. A kjo ka qenë një punë ma e vogël, mi pregadit, mi undimu bizneseve të vogla, me konkurue në mjetët e trupit koordinus. A shumë ma e fështiro kjo tjetra, me konkurue në fondet e ministris, qeveris,
e aty me marë mjetë. Edhe nëse arrijet kjo, në që 200, në që 250, 300 milion, për këto tri shkollet që u përmenden, veç po në këthen në trendin që kemi pas 2003, kur 8 milion euro kanë qenë investime. Normal se ka pas dhe donatorën të rënë atër, shumë atepër. Mirë po, kjo është një hap shumë serios për me nërru këtë gjendje. Edhe për mua, dini që ka është ashtu me rëndësi. Prej asaj situate, ku të ka dominu retorika e nxehtë, patriotike, fojza, raportet me qeverinë ka qenë veç për intereset ngushta. Gjatë letjet privatizimeve, ku vetëm sponsorët e PDSH-s kanë qenë akter të privatizimit. Asë një tjetër. Edhe kur ka ndërhy dikush tjetër, u eliminu shumë shpejt. Në me thonë, na, prej një situate, që ka qenë manipulim për la grant me qytetarë, mu marë vota me retorik në zetë, bashkimit me Kosove, gjitha ato që jemi i patëm sumo në referen, apo një deklaratë e i për të daqiqi, pendojmë Kosovën, më nërtë nesrit e ke pasë, mas nesrit deklaratën e kryetarit Preshevës, edhe pse ai tankon, delte me deklaratë, se kjo është deklaratë e ime personale, e jo e qeverisë, se i din të pasojët. Anonën qëtër, kryetari pa kurfar kufizimi i Preshevës, dilte pandam se edhe këtu du të abojmë dishka tilë. Edhe, kjo ka qenë e retorika e nxehtë, me cilën tankon edhe trupi koordinus, edhe qeveria, ndaj ndërkomtarve, ta kanë ndërtu një fotografi të pavolleshme për Preshevën, edhe për shqiptarët këtu. Se nuk dojnë mi realizu drejtët e tyne në kuadrët Sërbisë, se Sërbia po i ofron gjitha, edhe me kushtetutë, edhe me ligjen, frymën e union, e vlerave të Unionit Evropian, mirë po, qka t'i bojmë tash shqiptarve edhe u dhezët tyne që nuk po dojnë mi shqytzu këto të drejta. E për mund tash, edhe aktiviteti që ato e bo deputeti në parlament, mas asaj që vetë kryeministri a tha se do të kemi normal disa qasje tjera dhe ndaj punës trupit koordinuese dhe qasje së integrimit shqiptarve në struktura shtetërore që e kanë obligim, i kje do me fone edhe hapët adekvat që pu vinë prej pushtetit lokal edhe prej deputetit. E kjo është ajo, këto e në momentet e reja cilat premtojnë që për një merë do të ketë nga, jo vetëm ai program që u paracinë zgjedhje, po që ka shansa shumë reale edhe konkretisht, gradualisht të realizohet. Nga më shërish varët të prej qeverisë më gratë, nga një shmërista ty në, unë parlament këmë një cërë këmë bo pyqe, kur edhe qysh do të vje që qeveria qendrore ta ketë një qasje serioze nda i luginës Preshevës. Po mendoj se po kryon para kushtet. No, e pushifët. Edhe prej pushtetit lokal, edhe prej deputetit, a që s'ka qender tash situata. E, vetëm një herë, 9 vjetë ju më konë deputet. Vetëm në to 9 vjetë, me nda një 7-8 mujshmi, kur ka qenë koalicioni PVD-PDSH, u realizu me drejtorin e shpisë shëndetit, ta kemë në ministri, në kombinim deputetit me kryetarën e komunës, por në atë kohë ka qenë i PVD-s, edhe drejtorin që ka qenë i PDSH-s. Edhe asë një rast qëtër s'ka qenë. Se, unë këmë shkue në saltë kuvendit, për që është shumë serios, dhe mi atër hejtë vejtën, mësë me gabu, s'ku mujtë me marë fjallën. Kur në historinë e Preshevës kjo s'ka ndodhë? Kur? Se ka pasë për para deputet. Ka qenë i pa imaginushme deputeti që përfajsoni, jo vetëm Preshevën, po edhe Bujanocën e Medvegjen, mos ta merë fjallën në një kuvend të pushtetit lokal në Preshevë. Ka në ka ndodhë? E këtu tash është një qasje tjetër, edhe kjo premtuese. Besoj që kjo ka me vonë rezultate shumë konkrete dhe shumë shpejtë. Qoftë se më ndo lidhë këto. Më në pikri që ka qasje të cëndë që të kina ndërtuar si strategji për vitin e arshëm dhe jena duke përgatit fuqimisht në të, është që duke po të përhasysh paralajmrimin e qeverisë në Beograd, që
do ta ulmi buxhetin për pushtetet lokale në vitin e ardhshëm, ne ta shpendërtojmë një qëtë strategjia dhe po thëmi, ok, po fokusohme tani në aplikimin profesional të projekteve konkrete tek ministrit e ndryshme të cëtë ekzistojnë në gjithë. Më thonë, në nuk po mbanë më vetëm prej asaj transfetet cëtë në dërgojnë neve mujë mujë nga nga bugjeti qendror edhe në përmjet asaj që ideja trupi koordinus të kënesh, nuk përmbojmë vetëm nga kjo, po përkryojmë edhe një qëtër kom në të cënë në mas stabil të në me qenën në përmjet asaj që në aplikojmë i për projektet e këtu në du t'i falimendroj ekipën të cënë në kam rathmesh që kontribojnë në këtë nëritim në mënyrë shumë profesionale që ti pregadisim pikrish këto projektet edhe këto idejet që me kolaj lëk po mirën nga qeveria e Serbisë për momentin, për shkak se e kemi krijuar këtë atmosferë që e me leju bashkëpunimin shumë në mënyrë të natyrshëm për projekte konkrete, dhe kështu që du të falemendroj, dhe më dhënë sincerisht, gjitha ta të cilët që është kanë kontribuë, filluar për nga zyre për shvillimin kënë në shërbimin financeve, të cilët kanë kontribuë maksimalisht në këtë drejtim, dhe të tjertë zyre për, dhe më dhënë, për shvillim fondi e cili është për shvillim dhe planifikim, të gjitha ta të cilët maksimalisht kanë punu 6 muaj, nuk i kanë ngu lafët dhe thashë thëmë të cilët që kanë thënë, po thjesht ju në koncentru në punë, ta bëjmë një punë shumë kualitative, ta përfundojmë këtë vit i cili ka qenë një vit i cili është ka qenë me shumë shumë problematika, por të kalojmë një vit në vitin e ardhshëm i cili ka qenë një vit shumë domethënës. Mos harroni, unë i përmenda 300 milion. Deri më tani kena shumë me akumulu 300 milion dinar ekstra jashtë buxhetit. Buxheti përavësisht është 750-800 milion plus 300 milion në SEFT. Absolut para parë është në komunën e Preshevës që pekalojmë kufirin e 1 miliardit dinar në vitin e ardhshëm të buxhetit. Sefte kanë orë. Në hanezina në fillim të punës, dhe në e kene edhe ton vitin, përdu edhe një rasmi o të reguën, kërë e kene pas takimin së bashku me Edi Ramën edhe me Zotri Vucic në Nish, para pravazisht një muaj, kërë ka qenën, sala edukatës fizike të Ibrahim Kelmendit, financohet pjesërisht edhe nga ambasada Gjermane në përmjet dy programeve të Ministrisë për punë sociale dhe Ministrisë Arsimit, të cilët i ka ambasada Gjermane të ata, me 100.000 euro. Sala edukatës fizike totalisht ka me kushtu përavësisht 300.000 euro. Dhe ai ka atë ditë kërë i në taku, ka dashtën prej neve një kërkes konkrete për një projekt. A ki tha projekt? Na i thëmë, po, kemi projekt. Cilë në është projekti? Sala edukatës fizike. Edhe, na e spjegum që pjesë të ishtë financohet nga ambasada Gjermane, por në mungojnë mjetë e ende që ta finalizojmë komplet projektin. Edhe a e tha, sa ju do njëve? Neve na do në edhe 200.000, profesisë 200.000 në ipen prej ambasadas. Tha, okej, okay, për nga ona jeme, për zyresime, i keni edhe 100.000 plus. Dhe pa thonën, është komplet një atmosferë qëtër tash. Profesisë se na i në bërë shumë racional në qasjen tonë, duke i patër për asysh trendet, ketë kitë lafologi që une ju ka dokë dukujt ma herët, fantazi, që e kena cekën në fushat, para fushatës në vitin e kalun, kur me nëzise mushme me ardo një herë, Hasan të ti në një emision këtu, kur së në lejoj ka i shohë që i ma ardo këtu, a bedin? Kemi qenë me status privat, a me bedin? Status kojemi. Leja do, me edhim që shkemi qenë, që s'kemi qenë, po e një me ashtu, si shkemi qenë. Kemi thonë na këto, okay, atëherë u do keci fantazi, tash po shifët, seriozisht. Kryetar, fushata ka qenë transparente për gjithë subjektin. Ne personalizojmë, është rrat. Po, rrat. Po i personalizojmë vetë, po i personalizojmë. Çiko, kjo është presion te gazetarisë. Kujt? Lutem. Tash ndan te mua. Çfarë? Po nuk është një kryetar nuk ka dhënë të bëj presion te medias. Jo, më unë s'kam. Po i personalizon sendet. Unë s'kam bëu, kryetari më hashëm gabo. Unë s'po të bëj. Po ti po të thosëm ka rasti me qenë televizion, në ofertë gjithë ju ka shkuar. Po, po, do të na skenë. Fushat para zgjedhjeve. Jo fushat, në vitin e kaluar thash, mfal. Vitin e kaluar thash. Po ke qenë, ne kemi punuar me subjektin politik. Një javë ju kena lutën për me bënë një emision. Është emisioni në YouTube. Me 100 kërkesa bla bla bla. Po është realizuar. Po kanë jo, po. Është realizuar. Po, faleminderit. Po atë keni kërkuar atë. E po çfarë keni marrë? Ma keni kishim, na keni kërkuar më shumë, por s'është lejuar. Edhe tani, nat vetun e kam thon pikërisht kët, që kjo atmosferë do të vjen. Edhe kjo atmosferë tash ka ardhur, tash ka ta kadale. Kena më thith frutët një pas një. Një nga të është që në vetëm më 300 milion i kena të verifikume, të aprovume. O në kena të aprovume. Dhe pekalojnë që tash këtë kufirin magjik të 1 miliard bugjetit. Gjëhet cëla është për të
për të vlerësuar, unë mendoj thjesht. Plus, unë dua diçka tjetër me bëu këtu. Dua një herë të falenderoj qytetarët, të cilët non-stop na kanë ndihmuar në projekte të cilët na i kanë zhvilluar, sidomos projekti infrastrukturor i cili bëhet në pjesën e rrugës Prishtinës, ku ka pas një mbështetje të fuqishme nga qytetarët në mënyrë vullnetare, thjesht që bëhet më në fund më diçka me standard i cili neve na kërkohet nga Bashkimi Evropian. Dhe e kanë mbështetë këtë, dhe unë dua dhe këta t'i falemendroj. Dhe unë nuk du me thonë që gjithë shka është perfekt, edhe atë të cënë unë jam duke bërë është pa gabime, absolut jo, edhe koalicioni normalisht, gjithë se cili ka drejt me kritiku, nuk është kur një problemi. Unë është apo du me thonë është që hajdet bashkëpunojmi, t'i lojmi thashe thëmët, në për kafeneja, se që kja në myti, se qkojmi në Gjermani, edhe pse kanë rrogën 3.000, 4.000, 5.000 euro, nuk rrinë gjithë ditën në për kafeneja, thjesht me prodhu ideja të ndryshme, valla u prish, fundi-fundit. Pa punësia i sjallë. Fundi-fundit, pse na me biseduket, ne kena shumë punë më të meqme me bohën gjithë ditën e lume, se sa më marën me një pushtet lokal i thjesht, i cilë mundohet thjesht me bo projekte, asë gjithë tjetër. Pse? Lenat në punojnë, hajdet bashkëpunojnë, opozitës të i bëjë ftesë, hajdet bashkëpunojnë, ta është faza konkrete në lidhje me bugjetin, i cili pritet për vitin 2017. Hajde bashkë, ulemi, edhe bisedohemi, edhe ta në ti zgjidhni problemet së bashku, t'ja japim bugjetit perspektivat të ndryshme, jo vetëm perspektivën tonë të koalicionit, po dhe t'integrojmë edhe perspektivat të ndryshme në bugjet, edhe gjithë të cilën anaj kena bërë, ma herë në javën e bugjetit. Kështu që pak ma relax, gjithë se cili, që të cohemi, dhe të punohemi gjithë se cili, në atë fushën ku është përcaktuar, dhe që kojmë të para së bashku, së fundi-fundit, për këtë jena. Në kena o këtu së bashku me shku të para një të armë evropiane me standart jetës cila e vlenë të jetohet. E jo me ikë për vendit tonë, të cënë stërgjishë tonë e kanë të rëshigu me gjakë, me munde, me financa, me xxx. Kjo është e. Po, Zotalimi, sa ka dhe rezultat takimi me Kryeministrin Edi Rama në Nishë, për dhe Beograd, pas forumit ekonomik, të odave ekonomike, si mund të reflektohet këtë takim? Unë deklarova dhe atë ditë edhe Beograd edhe Nishë kur kemë, po edhe isha edhe në emision të ju, po më paracit atë konstatimin se në krasim e vizitën e para 2 vjetëve, kur përherë pa një kryeministër ishte edhe në Preshim, kryeministër i shtetit tonë, kësaj rrave, vizita ka qenë shumë ma pragmatike. Sot jeshtë, ishte e biseda fillimisht në Beograd, ku me përfaqësuesit e tri komunave, e falni me dvegja nuk arriti me ardhë zëvendës kryetari i kuvendit, po pas kanë qenë përfaqësues, në pëse ishte iftum, po ishin dy Preshej Bojanos, për herë të parë, u zhvillu një bisedë shumë konkrete. Një themë se të ke bisedu konkrete, ke shku në Ministrinë e Arsimit për qashën e kvotave. Apo eventualisht kanë mund me shku në Ministrinë e Kulturës për dhe një vizit të ansamblit nga Shqipëria, dhe një ansamblit nga Shqipëria, apo trupe kulturore tjetër. Mirë po, me Kryeministrin ishte hera e parë, na kemë pas të kime me Kryeministra, edhe kërë ka qenë Berisha Kryeministrë, për ka qenë për qashtje politike, për aspektet e pjesëmarjes në zgjedhje parlamentare, rregullisht i mërshim sugjerimet, se o me interes të marim pjesë në zgjedhje parlamentare, që ma vonë më ndej, edhe shpesh kemi vonë premtime atje në Tiranë, se do të pajtomi kurarë finalja këtu ka pas shturi edhe mos pajtime, edhe diferenca dalimet më dha konceptuale. Po kësaj rove ishte për njëherë një bised shumë konkrete, pragmatike, për problemet që ne i kemi paracit dhe me në një mënyrë involvim drejt për drejt në atë diskutim edhe të kryeministrit. Edhe që me njërë të nesëmi të rezultoj me takimin e përbashkët edhe me kryeministrin e Serbisë, me kryeministrin Vučić. Temat shumë konkrete u diskutu. Preja saj që ka nevoj edhe ka mundësi shteti shqiptar me anë të binakzimit komunave të finansohen projekte konkrete,
Mandej të ato problemet e arsimit, teksteve, gjitha qërët probleme. Që që për mu e ka peshen kjo vizit, edhe është me vlerë të veçantë. Mund këtë diskutime për atë pjesën rrëf autostradës që ka reagime në Kosovë, se a u deshtë, a su deshtë, diskutime dhe kritika që shkojnë se u diskutue për autostradën vetëm relacion të kryeministrave të Serbisë dhe të Shqipërisë pa prezencë kryeministrit Kosovës, po ato pjallom diskutimeve që bojnë Kosovë, sa i përket Luginës Preshevës, e marë se vizita ka qenë shumë e sukseshme dhe që ka hapë rrugë për jeshtë veprimet të ma vonshme, konkrete, që jo mi bindu që do të pasojnë. Jo vetëm për qashe të arsimit, po mendoj edhe për qashe ekonomike. U dërtash nuk e përmendëm, nëse realizohet, do tjetë një hapë me domethënje të mave, le qenë dhe ato 50 punëtorë që po paralajmërohen, për një kapacitet prodhus, që një firmë nga Jagodina me sponsorim, thjesht me subvencione qeveris, së shpejti mendojnë që mund të hapin ato 50 vendet punës komunë Preshevës, kjo për mund do të ketë, të thomë, jo simbolike, për një rëndësi të veçantë se pas hapjes kristalit në ato vitet fundit 70 a fillimit 80, do të ishte konë njëherë i vetëmi rast i pari që mendimin e qeveris do të ishin hapën kapacitete prodhuse në Preshevë. Përgatitjet e ditë që janë të ubo, kompletu dheqa e komunës Preshevës të është involume, edhe për mua dhe kjo moment, leqet, është i lidhun me këtë atmosferën ma të volishme që po kryot mes dy qeverive në këtë rast, edhe që nëse dhe në këtë mundet kapacitetet edhe biznesi jonë mu kyqë, edhe në atë marveshën, edhe për atë krijimin e odës përbashkët ekonomike, ajo më ndej do të hapte dhe perspektivë edhe për ngritjet kapaciteteve tjera. Mendoj se kjo vizit, pra, për dallim nga e para që ka qenë vetëm politike, kjo ka efekte shumë të rëndësishme, praktike, pragmatike. Po, çfarë presni në raport me qeverinë, kur është fjala për çështjen e trupit koordinuas, a do t'i takoj shqiptarëve kjo organ? Kryeministri pas zgjedhjeve ishte deklaru se kërkesa jonë që trupi koordinuas i hapur për tri komuna, Preshevë, Bujanovac, Medveqë, është organi qeverisë prej vitit, vetorit vitit 2000. Edhe figuron mandej në pozicion të veçantë në buqet, edhe është një strukturë ngritur, po me kuadra kryesisht Beogradit, shumë pak të këtuk disa kuadra që kanë rol periferik Preshevës apo Bujanovacit, a po merët me problemet tonë. Do të jetë ashtu e thaj vetë. Edhe në bised që e patëm interna, po edhe mandej për gazetarët të ta se kërkesa shumë intern, që ky organ, nëse na nuk hym, edhe s'kemi pretendime me hy në qeverinë qendrore, që shqiptartë janë rrëth 1%, edhe tash në atë 16-17 tresore të ministrisë do të ishte iluzore edhe te për prepotente të kërkojmë na, ama ajo kërkes që e shtrumë, që shqiptartë të involvohen, të kyqen, të integrohen proporcionalisht në organën shtetërore, të fillu pi nivelit lokal, të rrethit edhe mandej nivel të qendron, a këtu e ka rolin kryesor trupi koordinus, për që ta dhe u formue, që definitivisht shqiptartë proporcionalisht të kyqen edhe në dheqen e ti. E dhjithë që ka o proporcioni, të tri komune shqiptartë që në shumisë. Dhe, për mu që ashe o cilja, nëse duhet me egzistu trupi koordinus, ma tutje që shtu duhet me funksionu. Se për ndryshe, ajo, duke pas demagogji si rrasin e përdëshës kërë e prishi koalicionin me PVD-n, se nuk e pranojnë trupin koordinus, a mandej me qenë të regullt më ledet e trupin koordinus. Edhe ato vetëm të kryesis, dy janë vjetë. Po, për mu, nëse nuk shkon që trupin koordinus si organi qeveris mund dërshpëtuen parime demokratike, ma mirë mos me qenë. Edhe komunët atëre, kryetarët e komunave,
kryetari, zavenci, kryetari kuvendit, edhe gjitha ajo strukturë që e bon udhëheqjen e pushtetit lokal, le të ngajnë aty ku jon mjetët. Jo me pritë, si parazit, që ka po tjetë trupi koordinus, edhe me zhvillu demagogji se pranon kështu para popullit edhe kur bon zgjedhjet, a në sens më varë shpiti se pa to mjetët për 1,5 milion, ty asë një rrugë së në asaltonë. Kryesisht aktiviteti ka qenë deri tash në saltin të rrugëve. Prandaj këtu për mua është konceptualisht vendimtare cili do të jetë qëndrimi i qeverisë, kryeministrit, qeverisë. Ata janë pak si te për të mendue se është me rëndësi jetike. Në këtë drejtim edhe kryeministri Rama e ka bisedu me kryeministri Vučić këtë qashi, dhe unë jam i bindur që ky fillim i një bashkëpunimi mes dy shteteve, që është shumë konkret, edhe në këtë segment do të jepë kontributin e vetë, dhe që definitivisht në kuadrët një qasje tre shumë konstruktive, edhe trupi koordinues do të jepë rolin e vetë. Edhe kjo më merë mendje që ka me qenë një interes edhe populatës Preshev, edhe Buenos Aires, dhe kjo normal, nëse jemi qytetar të shteti, a në kurse kemi mujtë me muhabet, me deklarata, me kontestu, ama me veprim, asë një qytetar, e asë një uves, se uves kanë përfitu ma shumë me deklarata në zeta, nuk e ka kontestu kur integritetin apo sovranitetit e këti shteti. E kur është kështu, nëse jemi lojal, të nkohon, e pse atër ti si qytetar lojal, mës t'i gëzojsh të gjithat mirët si shdo qytetar qëtër i këti shteti. Po, dhe Rivi, se gini pari u takimin me kryeministrin Rama, qëfar mund të pritet nga kjo takim apo nga atë konsultimin që kënë zhvilluar atje? Ato, une e pashtë njëjtën gjithët se dhe zëtëri zau e përshkrujti, më të nënë që thjesht është një frym e reje dhe më të nënë e bashkëpunimit në këtë problematik mes dy shteteve dhe si problematik në ndërmjet edhe mes Republikës e Kosovës dhe shqiptarëve të cilët ne, shqiptarët të cilët jetojmë në Preshev. Kështu që njëjtën e pashtë, do të thonë është një frymë e cila do në mënyrë pragmatike të shkojë edhe ne non-stop e kemi thonë. Ne me këtë të cilën ne kena thonë non-stop, më herët, kena pretendu edhe e dim që jemi absolut në vi të politikës së përgjithshme në trojët shqiptare dhe në shtetet tonë shqiptare, si që është Republika Shqipërisë apo Republika Kosovës. Në asë gjithë qëtës kena thonë, diametral kundër ka qenë gjithë më pushteti më hershëm, i cilë dhe më dhonë gjithë më ne ka thonë të kundër të njështë asaj e cilë është punuar dhe është realizuar nga qeveria Shqipërisë dhe Republika Kosovës. Kështu që ne jemi absolut në këtë vijë dhe unë mendoj se pikrisht edhe kjo, ky formacion edhe ky mentalitet politik, i cili tash është në Preshev, ka ardhë në mirë kuptim të kryeministri Rama dhe e ka kuptuar se në qëfar drejtimi dhe qëfar ideje na ina duke zhvilluar politikën këtu në komunën Preshevës dhe pikrish kjo ka ardhë ashtu që pikrish kjo është që është pranuar nga aj dhe është reflektuar në formë shumë konkrete që ju ka qasë problematikeve të ndryshme si që është në arsim në mujtëmi të diskutojmi është një propozimi dje i mira po i keq por për neve për në zgjil pun ose edhe në aspektin ekonomik ose edhe në atë që neve në ka motivuar të nëndimoje në bënjekzimi me disa qytete në Republikën e Shqipëris. Kështu që aja cëllë është vretur aty në pinga ona jema, është një frymë e re, për veti personalisht unë e këmë thënë edhe në një prononcim, që më ka që pak mali në viteve 89-90 në Gjermani, kër është bërë bashkimi i DDR-it atërshëm me Republikën e Gjermanijës, e cila ka qenë një frymë komplet e re, për arsye se vite më radhë ata janë kundërshtuar, domethënë me njëri tjetrin, edhe pse kanë qenë të gjithë gjerman, janë kundërshtuar, nuk janë dashur, edhe tani ka ky momenti i bashkimit dhe komplet një frymë e re, komplet edhe çasje e re edhe me atë bllokin atëhershëm socialo-komunist, socialist-komunist, në atë vend dhe është një farë lloj fryme e cila jep shpresë edhe shifë që ka energji. Dhe pikrisht edhe këtu e mendojmë që është,
Preshevë e ka pasur, por edhe e ka tani potencialin me qenë një udhë lidhëse bashkëpunimi dhe mirëkuptimi mes kombëve, edhe shqiptar, por edhe sërb, që të krijojë një frymë të re të jetesës këtu në Ballkan, çuçi e ceket më herët, edhe ne, edhe pse e vogël, edhe pse duket sikur se asgjë, kemi potencial me kontribut pikrisht në këtë proces. Pikrisht në këtë proces, ju e dini, Preshevë gjithmonë ka qenë madhe, kur kanë thënë që sherri i Preshevës ndërt Stambollit, do të thonë, na jena konë gjithmonë të fort, e kështu që prapa petë po bomë të fort, po damin nga izolimin, nga kjo koha e ftoht e Preshevës, e cila është zhvilluar nga pushteti i bahershëm, dhe izolimit e cënë e kanë cilatë me veti, në një kohë, e cila është me një atmosferë që tërë, me afërt, ma dashur, ma komunikativ, ma përgjegjës ndaj kërkesave të qytetarëve dhe ma profesional në planifikimin dhe projektimin të cilën ja bëmi në komunën sonë. Kështu që gjithçka është për momentin në trend të pozitivitetit, e jo një është si udhëheqës politik që ta mbajmë këtë trend, qytetarëve është që të na ndihmojnë në këtë trend, të kontribojnë edhe në këtë trend, dhe kështu që ta në së bashku si komunitet mujtëmi të sjedhni një qëtë Preshevë. Si mund e shikti qasin e Kosovës, kundër shqiptarëve të luginës Preshevës? Unë mendoj, edhe ata e kanë potencialin neve, me neve së bashku, pikrish këtë trend të vazhdojnë. Në mëllon, Preshevë ka mundësi në këto negociatët të cëtë zhvillohen mes Republikës Kosovës dhe Serbijës në Bruxelles, me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, tjetë një mekanizm kontribus në këto gjërët të cëtë zhvillohen, edhe për këtë arsye, pse mos me qenë në pjesë e delegacionit në Bashkim Evropian? Pse mos me qenë? Pasi që i kemi të dy kontekstet, na jemi edhe shqiptar, i kuptojmë edhe kontekstin e Republikës Kosovës, kemi qenë kontribus për Republikën e Kosovës, por jetëmi prapë në Republikën e Serbisë, njohëmi edhe këtë kontekst, në mëllon politikë, cëtë i po zhvillohë këto, dhe kjo faza tranzicionit e cëtë është duke ndollë në Republikën e Serbijës, dhe kemi mundësi me qenë shumë një mediator, ose pjesë nuk po pretendojmë që ne me qenë mediator, po thjesht me qenë kontribus në këtë mediimi në Bashkimit Evropian, mes këtën dhe dë shteteve. Kështu që unë mendoj se ne të gjithë ndoshta jo këtu në Preshevë, po në këtë Ballkanin dhe në Bashkimin Evropian, jine duke kuptu ku jine dushu. Jine duke kuptu ku jine dushku. Por, thjesht, ne këtu në Preshevë, nëherë do të me bua një faloj upgrade në vetë vetën tonë, si dhe mos opozita, që të kalojmë ka një politik e demodës të viteve të 80 dhe 90 në një politik moderne dhe duke ju përshtatur trendeve të cëtë është duke i përcaktuar Bashkimi Evropian. Dhe një gjithë të cëtë në dhe këtë du të thëmë, mos e leni vetën të manipuloni nga njerës të cëtë kanë interesat personale, nga personat të cëtë pretendojnë me thonë diqka kur të shikojsh fjallët nuk janë asgjë, të cëtë kur nuk kanë prodhu diqka pozitiv për shoqërinë tonë, po thjesht gjithë mund kanë qenën njerës të cilët kanë sjellur hutije dhe probleme, dhe më mos e lenit të hutoni ka kjo. Për momentin, pushteti lokal, koalicioni, është duke drejtuar anien shumë në një vit të sigurt e Preshevës, dhe është së bashku duke bërë këtë me Republikën e Shqipëris, me Bashkimin Evropian, dhe unë mendoj se ne koha jonë është kjo tash. Tash është koha jonë. Me që jemi në fund dhe një pyetje për televizionin Preshevës, zotë Alimi, dje që televizionin Preshevës një status kodët ajo juridik, si e shikni të armën e këti mediumi duke marë parasysh ligjin e miratuar kuvendin e Serbisë? Po, informimi ligjit e ka pjeshën e vetë të posaqme. Tash, na jemi dëshmitar se ende nivelin qendror nuk ka kurfar informimi në gjuhën shqipe. A kemi të bajmë me një medium publik të vetëmin për shtetin, të e përjashtu për Vojvodinë, që është edhe TV Vojvodinë, Radio TV Vojvodinës. Ligji i ri është në fakt mjaft restriktiv, nuk njeh më atë modalitetin e mëparshëm që
ketë nivel lokal, medium publik, është e forma me onë këshillit nacional, po na mjerisht ende këshillit nacional e kemi në nivel shumë tullë të organizimit. Si pasoje, gjithë mos marveshjeve që i kemi pasë në kalumen, një herë dhe djetë gati e kemi bojkotu, mas pak të 8 ko kemi, në 7-10, po 8 vite e kemi bojkotu me argumente qesharake, pa qëndrushme. Tonë edhe kur morën pjesë gjithë zbashku, shumica u tërhoqën, betën dy parti e themelun, e bënën një punë pionere, shumë të rëndësishme. Më ndej në ardhë, ajo që se kemi pritë, po mirë që ndodhe edhe ajo, ata që këshin bojkotue 12 vjetë, 8 plus 4, ta mamë 12, dhanë zore dhe e mërën shumicën. Dime një shumicën të brishtë, po e mërën. Dhe jemi dëshmitarë dhe peshofni, dhe në lidhë në raport me Kosovën, atë që ata t'ju pak më parë. E njësë iniciativë të pa me ndu me mirë. Dhe në ato takimet që patëm na me Kryeministri Rama, diskutum këtë qashë. Mjërështë, ende raportet mes Serbisë e Kosovës janë në situatë që pa ndim të tjerve nuk funksionojnë. Ska kontakte drejt për drejtë. Pa atë që i pe bon u hecit e Komisionit Evropian, Unionit Evropian, nuk dhe ta kishin pas atë këtë proces që po zhvillohet. Që po jep rezultate, po shumë nga dalë. Shpresojmë që dhe përshpejtohet. Dhe në këtë drejtim, ma mërmendja se njërë kështu, ajde, është periferike, aty këtu, po jemi edhe na temë. Nështë nështë, një sërfikimi diplomave, ajo që përgjullohet në Bruxelles, përna preke dhe neve, në realitet rrath parë neve, se ma dëmtumi jemi shqiptarët e luginë së Preshevës, lidhëm me problemin e, mos realizimin e problemit të nostrifikimit, e që po tentohet me ko, me vite në Bruxelles muzgjivën. Shpresojmë se dhe do tema tjera të nishme kanë me qenë tem e trajtimit. Edhe është rruga e drejtë. Por mjerisht, në mentalisht, ato kontakte edhe ato mundësi qeveria Kosovës në raport me Serbinë nuk i ka. Edhe shumë e pragmatike është kjo, pëse mos ta kesh mundësi, mos ta shfrytëzosh mundësin që e ki me Tiranën. Edhe ka qenë një avanturizëm. Edhe njërë ka qenë është me marë po jena politikë për zgjedhje për Këshillin Nacional, edhe më ndaj mjerisht vetëm që ato kanë tentue me realizu nga ato premtime që i kanë thonë dhe e patë me fiasko, dështoj me fiasko e puna teksteve. E tash këtu, shumë është e qartë në këtë drejtim, sa edhe në këtë periudhë që ja ka lonë një derë të vogël, këti informimi edhe në nivel lokal me anë këshillit nacional, e që dërtash për shkak mungesës organizimit serios në atë këshillit nacional, s'ka pas të mëtim fare serios, që është nuk kemi asë një beprim konkret nga jo që ka një normë ligjore parashef që me anë me krimin e një fondacioni, Këshilli Nacional edhe të formondu një të këtë mundësi një qasë me pas medium që kështë me qenë nëse jo lokal, vesh për një komunë, po që e rejonal, e merë një karakteristikë edhe rejonale. Fondacioni është shkruar, por mundësit bugjetore janë të vogla. Po mirë, unë të shekom, edhe ajo s'ka, do më dhonë, veprimë se fondacioni u desh me konkuru për hapa tjerë, ose mi shvizu frekvencët egzistuse, që i ka shumëllëteve Preshevë, e ka dhe licencën, dhe shumë leti shartë e i hapi qëtër që mëndej aty të involuat edhe Këshilli Nacional. Po, nuk ka shkun hapa tjerë, me propagu, me lobu, edhe në qeverinë Beograd, po edhe në qeverinë në Prishtinë, me amarradhë parë në Tiranë, me pa sa mujnë me të ndimuje. Apo, donator tjerë. E ta shti, je, në këto moment, dhe Preshevë është në bakum ligjorë, me një onë e kejat privatizimin, të cilin të Preshevë dhe kuvendi Preshevës nuk e ka shizu me ko, asë për dësa mundësi përfitimit punëtorve që i ligji i ka para pa, ato kanë kalu, nuk e në shizu. E ta shë,
është ky problemi, edhe ajo që me aksionet, njëra si është shpërnda, edhe që shumica punëtorëve është e pakënaqur, është një procedurë gjyqësore, procedura e cila tash ka rezultu me ato që nga ajo që u regjistru si subjekt i aksionar, edhe që startojnë me hapat e parë themelimit ti, po me ankesën e punëtorëve, gjyqi e kthej procedurën thush një hapë mbrapa, edhe e ka prutë e preshevën në një situatë, ku ligji nuk pranon me pas medium publik lokal, a realitet prap ju momentalisht si të e preshevë jeni me status të emërtimi, qysh ka qenë për para, është i njëjtë, do me thonë, jeni ndërmarje publike për informim. A mund kërkohet nga qeveria që Preshevën, Luginë e Preshevës, të trajtoj si rajon specifik edhe në aspektin medial, për dirisa kemi një trup koordinuës që është i veçantë për këto tri komuna, të këtë në një priashtim ligjor, sepse zhvillim e ekonomik është të pa mundur dhe shë funksionimi. Sepse shqiptarë përbaguaj 150 dinar për RTS-in dhe djetë që farmën që qasja. Edhe këto pikem i komparësysh, po që ka puna. Shpesh këtu ka qenë një demagogi, kur që mu përkëshën nacionalit kërë kemi mësitu. Hungares të banën, Bashnjak të banën, e tjerë. Edhe ti e ke pas të në kohën ka, po, na kemi luftu, na semi si Hungarest, na semi si Bosnjak. Po, kër kanë luftu e Hungarest, na imi kohë shumë brapa. Me Bosnjak të dhe dhe krasomi. Hungarest, që kanë historinë e tyre, që nga shekulli i mesëm, ku edhe Roma u trishtu para tyre forcave hungareze në të kohë, edhe tash delë dhe thot dikush se na kemi luftu edhe smujtën hungarez me neve mu krasu, ka qenë të me thonë një politikë demagogike tërpshme, që s'ka pi ujë, s'po serios, për ta pranon kur kush. E tash këtu është për mu esenca, se ose vlenë për gjithë pakicët, ose zlenë heqë. S'ka shansa me qenë dishka për shqiptartë e që nuk vlenë për hungarest, e që nuk vlenë. Bile, nëse smërin hungarest, në tanë shpresët i kemi të Hungarest, nëse tash Serbia ka hy me kaptinën 23-4, ku përveç qera jone dhe drejtate pakicave, e ku ata, edhe pse kanë shtetin shumë të fort, në kuadrë të Unionit Evropian, ama edhe si pakic e numërt, gati 300.000, me një organizim shumë të mirë që e kanë, me qasje drejt për drejt në strukturët e Parlamentit Evropian, nëse ata mujnë diçka me lëvizë, në kuadrë të kërkesave që i bonë Serbisë, lidhër me ato që ka para shef kaptina 23-24, një shpresë shumë e vogël që a mund kjo qasje momentale të ndryshonë. Deri atëherë, se kjo njerë o hapë kaptina, a deri sa të realizohet, a shko një vjetë, a 2, a 3, nuk dhjetë. Na duhet me vonë kontributin. Unë po presë normal që gjithë pakicët të japin kontribut, rrath parë, matë madhin mujnë me vonë hungarest. Nëse aty lëviz dishka, kjo mundësia e tashme me andë këshillit nacional, mundet mu zjeru. Edhe mu korën ma konkrete dhe ma reale. Mirë po, momentalisht, që shonë gjanën? Teve Preshiva momentalisht është në një vakum ligjor, u këthyn gjengjen e ndërmarjes informative publike, a ligje nuk parashef dërmarje informative publike, deri sa të mbyllët procesi gjyqësor në basë për ankesave që i kanë bo punëtorët këto. Edhe, me këtë ligje, ata a shkojnë disa mujë, ndojnë pika saj, edhe prakte e Preshiva do të kthehet, basë të ligje momental, do të kthehet në ndërmarje aksionare. Me ato, unë jam i bindu se vendimi i ministrit s'ma mërmenja që ndronë. Me që atë vendim që e ka pru, jam i bindu që ka me përfundu. E mandej, normal, janë aty tash interesat e pushtetit lokal, për informim, që është një nga interesat vitale, sukur që është arsimi shumë i rëndësishëm shëndetsia, në që atë vijim, në atë vashë, kom edhe informimi i drejt, gjunë, amnore, gjitha ato që dute dhe gjunë shqipet, këtë pa tjetër informim të mirë fillë. E, atër, varët, për këti koalicioni, qasjen, shkajnë interesët e qytetarëve të sej komune,
me bo zgjidhjet që janë më të mira të mundshme këto rrethana. A na mujtë me punu, po, ti s'mujtë është të prit se a ndron, as ndron ai koncepti ekzistues dhe ligji ekzistues, a mund me ndru, as mund me ndru, ti dush me punu, mu gjithë, nëse edhe me këshillë nacional, s'pu kiri e forcë, s'ki qasë e serioze për kësaj u dhejtëse momentale, atër dush me qëto shkëkime luftu. Dhe jom, normal, që teve Preshevë, edhe përgjithsi informimi, gjitha ato mjetët e informimit që kemi na, jom në vlerë posaqë. Edhe si tila dun trajton, edhe dipët ndima adekvate. Edhe për pushtetit lokale, ama të lypë edhe prej, ndim, prej gjithë subjekteve tjera. Po, kredar, se shikë një që shqenë? Ajo, se edhe ti e lullë ma dhe vonë, bo ma që dhe uri rë këtu. Unë e shofë konform ligjit, ashtu, si që tha zotë Rizau, do më dhonë, ne duhet të presim njëherë pikrish këtë zgjidhin në statutit të cëtë nështë duke e bërë në gjyëgjim. Dhe përfundimisht tani të vendosmi, se edhe ne si do të vazhdojmë, unë shpresoj që kalimi në privatizim është i suksesshëm një ecim me televizionet të cëtë kanë kaluar edhe në shemë në Shqipëri në privatizim, edhe ata tani janë të suksesshëm. Shpresoj që edhe këtu tani të ndodhë kjo. Unë jemi bindur, por shatut në konstatu është që ne e kena trashiguar këtë situatë, dhe nuk është një situatë cilë është afat shkurte, por është afat gjatë, kemi vite, është mjelë pikrish kja situatë, në përmjet keq menaxhimit të tij dhe politizimit të televizionit ekstremisht nga ona pushtetit të mëhershëm. Dhe kështu që unë mendoj se të presim, të shohim, normalisht për neve është në interes që mediat të jenë prezent, sidomos në gjuhën tonë, këtu në komunën e Preshevës, në Bojanoc. Bojanoc është edhe më e theksuar problematika, aty më vetëm skemi televizion. Dhe kështu që ne do të gradualisht në më qas këti problemit e cilin është shumë vjeqar, dhe të presim pikë se pare një zgjidhje përfundimtare të statutit, dhe pastaj tani vazhdojmë shohin. Mirë, kemi në fund dhe një sugjerim nëse bën. Po, s'është problem. Sepse u personalizuan gjërat. Shkush be? Ja, vë në shokin. Gazetarët gjithmonë, jo, gazetarët duhet qikohen gjithmonë, jo si subjekte opozitarët. Opozit, gazetarët gjithmonë e kanë rolin. Ani be, ti mëse mirë afër zemrës. Jo, mirë, të nërojët e rishikues, kemi diskutuar për gati më shumë se dy orë me kryetarin e partisë për veprim demokratik Riza Alimi dhe kryetarin e alternativës për ndryshim Shqiprim Arifi, njerit kryetari komunës Preshevës. Kemi diskutuar për gjitha funksionim, pra pushtetit lokal, por edhe për ato që kanë qarkulluar media, thashë thëme, apo spekulime si do të quajmë, rreth blasaritjes së koalicionit. Janë sqaruar gjitha gjërat, ne ju falenderoj gjithve, reprizën do të shikoni ditën e nesërme nga ora 17. Natën e mirë.